Mirëmëngjes nderuar miq, mirë se vini në A2 CNN, mirë se vini në Dita Jonë, në tjetër takim së bashku në këtë ditë të hënë për të startuar javën me mua Aulona Mingën. Dhe mua Blendi Salaj, zonën zotrin, jeni me Dita Jonë që fillon sot ditë hënë për të nisur një javë të re bashkë me ju, e ndërsa ju bëni gati për ditët tuaja, ne jemi bërë tani më gati për t'ju informuar. Po, dhe javë se për çfarë do të flasim sot, ju njohim shkurtimisht me temat që do trajtojmë në programin e ditës së sotme. Rikthehemi sot në Dita Jonë për të nisur një javë të re pas asaj që lam pas, e cila solit shtunën e 16 marsit edhe protestën e fundit të opozitës që ka praktisur jetën parlamentare për ta kundërshtuar qeverinë e zotit Rama në rrugë. Për të folur mbi ngjarjet e së shtunës dhe mbi sa pritet të ndodhë në Ndin, kemi të ftuar sot në Dita Jonë zotin Gentian Gaba, i cili është analist dhe na bashkohet në orën e dytë të programit. Teknologjia vjen edhe sot në programin tonë në rubrikën hashtag me ekspertin e gjithçkaje teknologjike në programin tonë Keron Taçi. CERN feston 30 vjet internet civil, ndërsa Franca lëshon një satelit të ri çdo javë. Do të flasim sot edhe për kriptomonedat, një mënyrë tjetër për të paguar dhe dërguar para jashtë sistemit tradicional financiar që përfaqësohet nga bankat. Çfarë është Bitcoin apo Ethereum dhe si po ndryshojnë të ardhmen e paras? Përgjigjet i kemi për ju sot në program në hashtag. Producentja Merita Hakle na bashkohet sot në program për një parashikim të zhvillimeve që kjo javë që nis sot do të ofrojë. Flasim me Meritën për deputetët e rinj të Kuvendit të Shqipërisë, aksionin opozitar dhe mesazhet që ndërkombëtarët janë duke dhënë për politikën shqiptare. Okej, këto dhe të tjera do të jenë në pjesë e programit të ditës së sotme. Është ditë e hënë në fakt, patëm një fundjavë e cila kishte dhe protest dhe fest. Kishte të dyja me thënë drejtën dhe ishte me të vërtet po themi si një kalidoskop ngjyrash nga më të ndryshme dhe figurash, por ne duam opinionin tuaj për gjithçka sa ndodhi në protestën e opozitës ditën e shtunë, zonë zotrin. Pyetja është e shkurtër dhe thjesht si e komentoni ju protestën e 16 marsit. Po, mund të na shkruani në faqen e A2 CNN në Facebook, ndërkohë kanë ardhur edhe mjaft komente, do t'i lexojmë ato gjatë programit ton, por natyrisht vazhdoni të na shkruani, do të kemi mundësi që t'ju azhonojmë me gjithçka që ju keni komentuar dhe keni lënë në faqen tonë. Ti ndoqja protestën? Ndoqja protestën, natyrisht ishim bashkë, por që ndoqja edhe me aq sa mund shikoja edhe festimet e të dielës, të cilat nuk munguan dhe që dukesh që kishte pjesëmarrje. Sa gjëra ishin interesante, po kishte pjesëmarrje. Mua më bëri përshtypje për shembull fakti që shumë eksponentë të Partisë Socialiste kishin hedhur të njëjtën foto. Sikur dikush ua kishte thënë për ta shpërndar dhe ata e kishin shpërndar si djem të mirë. Kjo ishte njëra, më bën përshtypje disa protesta brenda festës së dieshme, ishte një protestë disa fëmijëve që kishin maskat, dhe fakti që këto vinin ngjitur njëra pas tjetrës sikur donin që t'i bënin po themi kontrast njëra tjetrës, kështu që është përdorur pak politikisht, po them, e gjithë fundjava, nga ana e opozitës dihet tani me protestën e saj, por edhe mazhoranca e organizoi diçka në bulevard, ndoshta e ka marrë malli për të protestuar. Nëse gjithsesi që mund të themi që ishte një fundjavë me të gjitha ngjyrat apo jo, me protestën, festimet, por që ishte një fundjavë me mjaft aksion. U shplodha pavarësisht gjithçkaje. Okej, mirë, në rregull, të pyesim pak edhe kolegun ton, Erion Dushin, si e ka kaluar fundjavën. Besoj që Erion këtë fundjavë ti ke arritur të pushosh, mund të na thuash çfarë ke bërë? Pushuar totalisht pasi kam zënë shtratin që prej së pritës. Edhe meqense isha me temperaturë pata rastin të shqetësohem edhe nga zërat e protestës, zërat e festës. Pas ke shijuar përjetova të gjitha. Okej, mirë, shumë mirë. Tani më mirë ama. Po? Shpresojmë që sot mos më rritet temperatura pra. Të shkuara pra. Faleminderit. Mirë, okej, atëherë linja për ty. Faleminderit. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në takimin me informacionin. Policia ka nisur procedimin penal për 33 persona që morën pjesë në protestën e së shtunës në bulevard. 14 prej tyre janë arrestuar, 11 ndiqen në gjendje të lirë, ndërsa 7 të tjerë janë shpallur në kërkim. Policia njoftoi se ka nisur procedimin penale dhe për sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, i cili ka qenë edhe organizatori i protestës së 16 marsit. Akuzat janë organizimi dhe pjesëmarrja në grumbullime dhe manifestime të paligjshme, goditje për shkak të detyrës, kundërshtime dhunë të punonjësit të policisë, prishje të rendit dhe qetësisë publike dhe mbajtja dhe përdorimi i lëndëve plasëse. Kryeqyteti festoi dje me vonesë festën e ditës së verës. Së shumti ishin qytetarët që ndoqën nga afër mbi 50 aktivitete të ndryshme të sugjeruara nga Bashkia e Tiranës.
Pjesëmarrja numëronte të ardhur nga qytete të ndryshme, sheshi Skënderbej në Tereza, bulevardi kryesor, kodrat e Reqenit dhe ish bloku ishin zonat ku zhvilluan aktivitetet e ditës së verës. Krahas muzikës dhe sportit, një kënd të veçantë në bulevard kishte panajiri policisë, ku efektivët ishin në dispozicion të fëmijëve. Aktivitetet u çelën nga kreu i bashkisë Erion Veliaj, i cili nuk nguroi të bënte krahasimin me atmosferën e së shtunës. Ndaj dhe unë sot duhet i falenderoj të gjithë qytetarët e Tiranës, që dje u distancuan nga aktet dhunës të zjarrit, hurit dhe të litarit, dhe sot demonstrojnë masivisht atë që është Tirana e vërtet. Tirana për tej majtës dhe për tej djatës, për tej... Dy ish ministrat e jashtëm të Shqipërisë dhe Greqisë, Ditmir Bushati dhe Nikos Kodzias, morën pjesë në konferencën shkencore të organizuar nga Ministria e Jashtme greke dhe Universiteti i Pireut, kur nuk kanë shmangur deklaratat lidhur me negociatat mes dy vendeve për heqjen e ligjit të luftës dhe marrëveshjen e detit. Së bashku me Nikos Kodzias dhe me ekipet tona vendosëm që të angazhohemi për të zgjidhur çështjet dypalëshe të paketës dhe unë besoj që diplomatët tanë dhe kryeministra do të përfundojnë këtë proces, duke siguruar cilësinë dhe integritetin e debatit publik, i cili nuk duhet lejuar që të helmohet, tha ish ministri Bushati. Protestat masive kundër presidentit serb Aleksandar Vučić kanë vijuar edhe këtë të diel. Situata u tensionua mbrëmjes së shtunës, teksa qindra qytetarë tentuan të hyjnë brenda godinës së televizionit shtetëror serb, duke kërkuar liri të medias dhe duke akuzuar televizionin shtetëror se nuk ka mbuluar drejt protestën 3 mujore antiqeveritare. Kjo është era e parë që në mënyrë të tillë ndodh në pothuajse 20 vjet. Skena e fundit e tillë është regjistruar më 5 tetor të vitit 2000, kur godina e televizionit shtetëror serb u pushtua nga protestuesit që kërkonin rrëzimin e Slobodan Miloševićit. Edhe këtë të diel protestat u organizuan nga 30 organizata jo qeveritare, por edhe parti opozitare që protestojnë në Beograd, Novi Sad dhe Nis. Vetë presidenti Vučić në adresimin përpara kombit tha se shteti nuk do të lejojë dhunën për të arritur rezultate politike. Kryeministja britanike Theresa May inkurajon parlamentin për votimin e marrëveshjes së Brexit këtë të mërkur, për ndryshe rrezikon që dalja nga Bashkimi Evropian të mos ndodhë për shumë muaj më pas, e si rrjedhoi ndoshta edhe kurrë. Alarmin e dha pas votimit kundra 2 herë të marrëveshjes, duke shtuar se nëse kërkohet më shumë kohë, Bashkimi Evropian do e detyrojë Britaninë të marrë pjesë në votimet e majit, e nëse kjo ndodh, do duhet që të jetë lidhur me të edhe për një kohë të pacaktuar, çka do të regjistronte dështimin e parlamentit britanik. E ndodhur para kësaj situate, Jeremy Corbyn i laboristëve u shpreh gatshëm ta votojë marrëveshjen me kusht që pas saj të mbahet një referendum popullor që do të miratojë për negociatat pasardhëse. Ishte gjithçka për këtë takim të parë me informacionin. Faleminderit për vëmendjen dhe ritakohemi pas pak. Faleminderit shumë Erion për gjithë informacionin që përcjell. Zënë zotrin, tani është koha për të parë se si do të jetë moti mbi territorin e Shqipërisë këtë të hënë, e gjithashtu edhe për ditën vazhdim pra është një javë e re që nis, e duhet të themi që është tani më këto mëngjeset pranverore kanë rritur. Është vërtet. Këtë mund ta konfirmojmë edhe ne që nuk marrim vesh nga moti, por për detajet profesionale, them tani. Madje edhe zogjt kanë filluar të cicerojnë në mëngjes. Nuk i dëgjon po. Mëngjes Alona, mëngjes Blendi, në fakt ju nuk është që jeni kreti jo profesional, me kaq shpesh dhe kaq ngushtë sa jeni çdo ditë, besoj që. Me vorteksin polar jeni goxha. Po, me vorteksin polar, po kështu një nga një koncepte do t'i marrin dhe deri në fund të këtij sezoni do t'i jap një certifikat. Shumë mirë. Okej. Në lidhje me këtë javë, duhet të themi që kjo javë do të jetë kryesisht e kthjellë dhe e ngrohtë, megjithatë sot dhe nesër do të jetë prezenca më e dukshme e vranësirave. Më në detaj për ditën e sotme, për të gjithë shikuesit a dy CNN, pjesa më e madhe e territorit paraqitet me kthjellime dhe vranësira të herparashme, megjithatë vetëm në pjesën e dytë të ditës do të ketë një fuqizim të vranësirave, kjo në veri perëndim, pra shtrirja nga Shkodra deri afër Fushkruajës, duke u rrezikuar nga shirat të pakët, do thosha të papërfillshëm, gjatë pjesës së dytë të ditës, ndërsa pjesa tjetër e territorit mbetet sot vetëm me kthjellime dhe vranësira të herpashershme. Për sa i përket temperaturave, ka patur një rritje me 1-2 gradë të temperaturave në mëngjesin e sotëm, ndërkohë mesdita pritet të qëndrojë pak a shumë konstante pra të ruaj vlerat e një ditë më parë, megjithëse do të ketë prezencë të vranësirave. Vlerat ekstremale për ditën e sotme në territorin shqiptar luhaten nga 2-3 gradë më e ulta në zonat lindore deri në 20 apo 21 gradë Celsius, pjesa më e madhe ultërësirës 19-20 dhe 20-21 në jugperëndim të territorit shqiptar. Era sot nuk do të jetë problematike, por prezenca e vranësirave sot
Dhe kryesisht gjatë ditës së nesër, kur presim dhe shira të pakët në pjesën lindore, do të jetë e dukshme në të gjithë territorin shqiptar. Ky është informacioni i motit deri në këtë momente për territorin shqiptar. Faleminderit Tanja. Okej. Mirë, tani është momenti për një tjetër informacion apo jo? Shikojmë pak hartën e trafikut të kryeqytetit në këto momente se si do të shfaqet. Zakonisht në këtë orë, me të drejtën, është ende herët dhe Tirana paraqitet e lirshme. Do dallojmë se ngjyra portokalli është e pranishme në autostradë për një arsye apo një tjetër tek njëra prej qendrave tregtare e njohur dikur si Casa Italia, aty duket sikur ka trafik në këto momente, gjithashtu pak trafik tek rrotullimin i Shqiponjës, nga dalësim në ato rrugët atje, rruga Dritan Hoxha vetëm në semaforët, përgjithsisht pasaj është e lirshme, siç është edhe Teodor Keko që shikojmë në të majt pra Unaza e re. 21 dhjetore dhe rruga Kavajës ka pak nga dalësim tek pjesa e dikur parkut të autobusave, siç quhet, ndërkohë që pjesa tjetër e rrugës Kavajës paraqitet e lirshme deri në qendër të qytetit, pa ndonjë ngadalësim për të folur. Në rrugën e Dibrës dallojmë se ka të kuqe, ka ngadalësim zonën Zotrin zakonisht nga pjesa lindore kur zbret drejt qendrës. Shikojmë se edhe në Unazën e sipërme tek zogu i parë pranë stacionit treni ka pak ngadalësim atje dhe shohim zbritja pra nga Kinostudio dhe rruga Hoxha Tasim ka pak ngadalësim pjesën e sipërme ose lindore të qytetit dhe tek spitali pra qendra spitalore universitare Nën Tereza. Tek rruga Elbasanit shikojmë vetëm tek fakultetet pak ngadalësim dhe tek semafori ku kjo rrugë pritet me Unazën. Përndryshe, Tirana është totalisht e qarkullueshme, ende e shpejt në këto momente, kështu që nëse doni që të mbrini diku në kohë, kjo është koha për tu nisur. Okej, mirë, kishte një informacion i dobishëm besoj, por që gjithsesi tani është momenti për të marrë të tjera informacione. E vërtet, unë kam bërë një mëngjes sot në mëngjes, që gjithë tifozët e Interit janë 5 cm më të gjatë. Nuk e di pse, po dhe marrin vesh tani me sportin. Janë 5 cm më të gjatë, mirëmëngjes, por janë shumë më të lumtur dhe me drejtë, sepse skuadra e tyre fitoi, por mbi të gjitha dominojnë në derbin e Madoninës. Okej, na informo atë Real. Në takimin e javës e 28 të serisa italiane, Zikaltrit fituan me rezultatin 3-2 në një ndeshje ku cilësoheshin si skuadrë udhëtuese në fushën e Milanit. Një takim i dominuar nga fillimi deri në fund, ai për Interin, që gjeti golin avantazhit shumë shpejt prej minutës së tretë me Vesinon, ndërsa De Vrij në fillimin e pjesës së dytë të takimit dyfishoi rezultatin. Skuadra e Gattusos pra Milani tentoi të rikthejë në lojë me golin e shënuar me kokë nga Bakayoko, por në minutën e 67 një 11 metrash i akorduar në favor të Interit dhe i shndruar në gol nga Lautaro Martinez bëri që skuadra e Spalletit të kalonte sërish në avantazh të 2 golave. Kjo e bëri pothuajse të pamundur që Milani ti kapte pavarësisht golit të dytë të realizuar nga Musakio në minutën e 71, 20 minutat e fundit nuk i mjaftuan kuqezimve që të dilin të paktën me një pikë nga kjo super sfidë. E siç ndodh zakonisht, derbi është edhe ndeshja e tifozëve, është ndeshja për tifozët, po është takimi ku dy tifozërit durojnë spektakël në tribuna. Kjo ishte koreografia e përgatitur nga mbështetësit e Milanit, që në derbin e numër 170 të Milanos donin të dërgonin në djallë skuadrën kundërshtare të Interit. Në anën tjetër, tifozët Zikaltër kujtuan tifozin Daniele Bellardelli, i cili humbi jetën në përleshjet përpara takimit Inter-Napoli. Por nuk ka qenë vetëm derbi në Serina Italiane, sepse ka ndodhur një tjetër episod i veçantë, mund ta cilësojmë kështu. Juventusi humbi shansin për të shpallur kampioni i Italisë i pamposhtur. Bardezin pësuan humbjen e parë sezonale në kampionat, duke u mposhtur 2-0 në Genoa. Juventusi udhëtojnë marrasi pa Cristiano Ronaldo dhe ky fakt i irritoi tifozët e Genoas, të cilët kishin paguar për të parë yllin portugez në fushë. Ata protestuan përpara klubit të tyre me kërkesën për të rimbursuar paratë e investuara për biletat. Ndërkohë në takimet e tjera të luajtura në Serina Italiane, Napoli fitoi 4-2 përballë Udinezes dhe konsolidon vendin e dytë në renditje, ndërsa Lazio fitoi 4-1 ndaj Parmës dhe mbetet në garën për një vend në Kupat e Europës.
Kjo ishte gjithçka për sa i takon këtij segmentit të parë të sportit këtu në Dita Jonë, A2CNN, Blendi dhe Olona. Linja për ju sërish. Faleminderit Real për gjithë informacionin. Zotrin, sot është data 18 mars, dhe do shikojmë tani në kjo datë në histori se çfarë ka ndodhur në datën 18 mars ndër vite e shekuj, përgatitur edhe me dëgjonin në zërin e televizorit kohës. Është pjesë e gjithçkaje, kështu që nuk ka si të ndryshe. Rikthehemi pastaj me mediat online. 1532 Parlamenti anglez ndalon pagesat e bëra nga kisha anglikane për kishën katolike në Rom. 1810 Converse, opera e parë amerikane, shfaqet në New York. 1871 Në shtator të vitit 1870, Parisi ishte rrethuar nga prusianët. Në kaosin që pasoi, ushtarët kaluan në anën e kryengritësve që kontrollonin qytetin dhe shpallën një qeveri të re të quajtur Komuna e Parisit, e cila zgjati nga 18 marsi deri në 28 maj 1871. 1891, Britania arrin të realizoj lidhjen telefonike me Evropën kontinentale. 1902, Enrico Caruso bëhet këngëtari i parë i njohur që regjistron një këngë në pllak gramafoni. Mes viteve 1900-1920, Caruso realizoi rreth 290 incizime të tilla. 1913, mbreti Jorgo i parë i Greqisë vritet në qytetin e sapo çliruar të Selanikut. Mbretërimi i tij zgjati gati 50 vjet dhe u karakterizua nga zgjerime territoriale të Greqisë. 1922, në Indi, Mahatma Gandhi dënohet nga britanikët me 6 vite burg për mosbindje. 1940, Benito Mussolini bashkohet me Hitlerin në luftën e Gjermanisë kundër Francës dhe Britanisë. 1948, këshilltarët sovjetik largohen nga Jugoslavia, shenjë e parë e ndarjes së Titos nga Stalini. 1949, ratifikohet Traktati i Brukselit, pararendës i Traktatit të Organizatës së Atlantikut Verior, ose NATO-s. 1965, ndahet nga jeta mbreti Faruk i Egjiptit. Ai ndodhej në një restorant në Rom, ku ishte duke darkuar gjatë mërgimit të tij në Itali. 1989, në Egjipt, një mumje 4400 vjeçare gjendet në piramidën e Keopsit. 1990, në Muzeun Isabella Stewart Gardner në Boston, kryet vjedhja më e madhe e veprave të artit në histori. 13 punime me vlerë mbi $500 milion. 1858, lindi Rudolf Diesel, inxhinier gjerman, i cili shpiku motorin diesel. 1963, lindi në New York Vanessa Williams, modele, aktore dhe këngëtare amerikane. 1970, lindi në New Jersey Queen Latifah. Ajo është një këngëtare e hip-hopit dhe aktore amerikane. 1979, lindi në Los Angeles Adam Levine, këngëtar dhe kitarist i grupit Maroon 5. Jemi ndërkohë në transmetim, jam duke parë me shumë vëmendje edhe faqen e A2CNN, sepse jam duke zgjedhur dhe lajme që do lexojmë mbas pak. Atëherë jemi tek mediat online. Është ky momenti për të klikuar më saktë për të parë dhe për t'ju ofruar se çfarë ka në mediat online, në faqet online të mjaft të përditshme apo jo. Tani sa prej titujve kryesor në disa prej mediat kryesore dhe ne nisim gjithmonë me faqen e televizionit ton. Kjo është a2cnn.com. Po, le të edhe një vështrim të shpejtë pra çfarë ka në faqen e televizionit ton. Tirana feston ditën e verës, Veliaj falenderon qytetarët, denoncon dhunën e opozitës. Është një foto e cila është marrë pikërisht pra nga festimet dje në sheshin Skënderbej. Ecim më poshtë, shikojmë vrasjet e liçenit, bardhë dinamika e ngjarjes, Basha Rama me bandat kundër popullit, derbi spektakolar, por Milano sot është zikaltër. Dhe pastaj ecim më poshtë me të tjera video që vinë edhe nga pasqyrimi i protestës që është bërë ditën e djeshme, e të shtunës më saktë, protesta e opozitës, marshim rrethim institucionesh dhe gaz lotësiellës, Aleksandër Qipa i ftuar në programet tona, protestat pa mesazh dhe gjithashtu të eksperimentosh në piano si Mario Mariani. Dhe rikthehemi sërish tek politika. Bushati takohet me Kocias, negociata të vështira me Greqinë. Në Kosovë, skandali kampave toksike pra pikërisht atje, eksperti OKB-s ngre alarmin dhe masakra në Zelandën e Re, policia, autori ka vepruar i vetëm. Pra, këto dhe të tjera mund t'i lexoni duke klikuar në faqen a2cnn.com
për të qëndruar gjithmonë të informuar në gjithçka që ndodh në vend dhe rajon. Absolutisht. Ecim atje. Shkojmë tani tek Panorama, zotrinj është e radhës, shikojmë disa prej titujve kryesor te kjo gazetani ekskluzive. Plas në kombëtare, Strakosha humb avionin, Panucci e lë jashtë. Kjo është njëra prej mosmarrveshjeve që Panorama raporton lidhur me kombëtaren shqiptare. Derbi çmendur Interi mund Milanin edhe me mungesa. Boj Veliajt, studentin, në atërhoqën zvarr në bodrumin e bashkisë. Njëri nga dy studentët që tentuan të hedhin boj në drejtim të kryebashkiakut të Tiranës, Elon Veliaj, ka denoncuar në komisariat pra numër 1 dhunën e ushtruar ndaj tij, sipas tij. Fotot ish ministrat e Ramës përkëdhelin deputetet zonja, është një tjetër vëzhgim i Panoramës, me sa duket gjatë ditës së verës. Zbardhet konflikti pse qelloi me çifte pronare në furrës së Bukës dhe tentoi ta vriste me armë zjarri në mes të Tiranës. Policia zbardh këtë ngjarje dhe fundi që lexojmë ja çfarë shkruan në Al Jazeera. Basha kërkon nisjen e hetimeve, balla s'kan asgjë kundër nesh. Të janë disa prej titujve kryesor tek Panorama sot në mëngjes. Zonja Zotrin, shkojmë tani në një tjetër media për të parë se çfarë ka aty. Po, ecim më tej dhe shikojmë ndërkohë faqen e parë, jemi te Gazeta Shqiptare. Shime gjyma më 14 mars, ja ku do të festohet pra dita e verës, është pikërisht pra ky lajmi që vjen lidhet me festimet e djeshme pra të ditës së verës. Historia e çiftit Maj Vinçi Turp rihni një të moshuar, gjithashtu kemi të tjera informacione ndahet nga jeta, mjekja e ORL-s për lot Mimi Kodhelin. Gjithashtu mund të lexojmë Basha surprizon mësuesen e tij. Ka përshtypjen që kjo faqe duhet rifreskuar sepse janë lajmet e një dite më parë, nëse i bëni refresh, sepse janë lajme që ne i kemi lexuar më parë. Gjithsesi, thjesht një refresh edhe rikthehemi ose lexojmë, besoj se jemi këtu. Po, ecim pak më poshtë atëre. Mariglen Disha merr postin e drejtorit të Aluiznit të Tiranës, vëndson Eglantina Frokun. Mësuesit e rinë në provim për licencën, ja data dhe kriteret. Gjithashtu protesta, policia procedon 33 persona me styrë dhe gazmet bardhin, ja për çfarë akuzohen. Vrasja tek liçeni zbardhet dëshmia e mikut të autorit, do më kujtoj lekët, kush e duron. Gjithashtu ATP grafik për takime dhe ankesa për dosjet e pronarve. Koncesioni Tecit të Vlorës, Ministria e Energjisë pezullon përkohësisht garën. Pra, këto janë lajmet kryesore që mund të gjeni në faqen online të Gazetës Shqiptare. Ndërkohë që ne ecim më tej për të klikuar një tjetër të përditshme. Shkojmë tek shqiptare.com, shikojmë se çfarë ka atje. PD, kryeministri ka pësuar para infarkt. Rama, Kadriu i Bahri Falliut më pas ka çuar në spital. Kryeministri Edi Rama pra ka hedhur poshtë lajmet e rreme lidhur me shëndetin e tij, nisur nga një postim i ish deputeti demokrat Kledis Balliu, i cili thoshte se kryeministri ka pësuar një para infarkt dhe ndodhet në spital. Më herët ky lajm u përgënjeshtrua edhe nga drejtori i komunikimit pranë kryeministrisë Endri Fuga. Zbresim pak më poshtë tek Panoram, tek shqiptaria.com për të parë disa prej lajmeve tjera në këtë gazetë. Ekzekutimi i ish detyruarit politik në Tiranë, arrestohet shoku i vrasësit. Balla, gjykata amerikane fundos Shkëlqen Berishën tani pak të rihap Gërdecin. Dhe përçarja, motrë vëlla, Rudin Hajdari sërish në krah të atyre që thanë mos e digj mandatin. Kiri pra shprehur në protestën e opozitës se Rudina dhe ai kanë zgjedhur forma të ndryshme, por sipas tij qëllimi mbetet për herë i njëjtë fitoria e opozitës. Këto janë disa prej lajmeve që mund të lexoni tek shqiptaria.com. Tani në mëngjes ne do të shkojmë tek një tjetër faqe. Kjo është nga gazeta Tema, me sa shoh. Po, ecim dhe shikojmë më tutje, po, ja ku jemi. Inter, pra është natyrisht është ngjarje kryesore kjo e mbrëmjes së dieshme, fiton derbin, parakalon Milanin në renditje. Diferenca midis seksit, seksualitetit dhe edukimit seksual, është një tjetër vëzhgim që vjen te gazeta Tema. Senatore demokrate Kristen Gillibrand fillon fushatën presidenciale në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Gjithashtu u tha se ka kaluar para infarkt Rama. Mirë Kadriu i Bahri Falliut dhe kadrinjt e portaleve, por ju o miq, si keni hequr kazanët nga iPhone-at? Okej. Interesante kjo. Slovaki, kritikja e qeverisë fiton thellë në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale. Pse opozita u dërbua kaq shumë me Lali Erin, gjithashtu mund të lexoni PD përhap fake news për shëndetin e Ramës, reagon Fuga. Opozita s'do mend që është e lodhur dhe pa vizion, por që të shkonit deri këtu, pra ky është një tjetër vëzhgim që vjen pikërisht pra në atë çka kemi parë të publikohet dhe të artikulohet nga Partia Demokratike. Pra, këto janë edhe lajmet kryesore që mund të gjeni në faqen e parë të kësaj të përditshme online. Ecim më tej.
Okej, do të largohemi nga tema tani për të shkuar tek një tjetër faqe. Reporter.al shkruan sot mëngjes me titullin kryesor se saga e abuzimeve me rrugën gjysmake të Gjinarit shkon në gjyq. Është kërkesa për gjykim e prokurorisë ndaj dy drejtorëve të ARSH-s, Andi Toma dhe Dashamir Gjika, dhe 3 administratorëve të kompanisë private që u zvarrit për 10 vjet pa u përfunduar asnjëherë. Pra, është rruga Elbasan Gjinar, e cila kushtoi rreth 500 milion lekë për taksapaguesit shqiptar. Shkruan në Reporter.al. Çështja e Shullazit dështon për herë të 5 në apelin e krimeve të rënda. Është një tjetër lajm në këtë media. Gjithashtu bëhet dhe SBA thirrje për vetë përmbajtje para protestës së opozitës. Ndërkohë që nga rajoni, nxënësit në Ballkan me lëvizjen globale për masat kundër ndryshimeve klimaterike. Reporter shkruan pra se si edhe nxënës nga rajoni ynë janë bashkuar këtë lëvizje të nxënësve të shkollave kudo në botë për ndryshime klimatike dhe protestat që ata organizojnë. Mirë. Ecim më tutje, shikojmë se çfarë ka në faqen kryesore tek Monitor. Jemi tek Monitor, natyrisht me analizat mbi ekonominë, ekonomia në skaner, nga vijnë dhe ku shkojnë parat. Gjithashtu mund të lexoni Banka e Shqipërisë shpjegon mekanizmin e shpërndarjes së pasurisë dhe borxheve të Shqipërisë, kodi 39 për taksën e plastikës, udhëzimi lënë baltë prodhuesit. Gjithashtu mund të lexoni edhe më tej shtypi ekonomik i ditës, bujqësia 4 herë më pak fonde përjashtohen nga ndihma dhe serrat. Gjithashtu karriera gratë që punojnë mbi 55 orë në javë rrezikohen nga depresioni. Gjithashtu nëse ecim pak më poshtë ka edhe të tjera në fakt le të themi opinione dhe analiza të cilat janë të pasqyruara thuajse për ditë në këtë të përditshme ku kuptohet në qendër të vëmendjes janë edhe analizat ekonomike që kanë të bëjnë edhe me tematikën e Monitor. Por ne vazhdojmë më tej për të parë një tjetër të përditshme, besoj po jemi në Kosovë tani. Kjo është koha.net, zonë zotrin, shikojmë më titull kryesor atje, grabitje në parkingun e një qendre tregtare në Prishtinë. Policia ka dhënë detajet për këtë ngjarje nga kryeqyteti i Kosovës, një nënshkrim lë pa pajisje shërbimin e protetikës në QKUK. Gjithashtu lexojmë kalaja e Novobërdës është kthyer në një zonë të rrezikshme për qytetarët dhe vizitorët për shkak të mos trajtimit dhe mos mirëmbajtjes. Shiu kthehet në njërin nga 5 ditët e ardhshme, shkruan koha.net për motin Kosovë. Arifi i përgjigjet Mustafës, Kosova s'po paguan për tarifa, por po respekton të veten e saj. Bordi i RTK-s shpall konkursin për drejtor 3 muaj pas të shtimit të konkursit të parë. Këta janë pra disa prej titujve kryesor tek koha.net sot në mëngjes, dhe me këtë ne do të shkojmë tek media ndërkombëtare. Për një moment kemi edhe CNN-in të hapur këtu. Shikojmë disa prej titujve atje. Trump është i zemruar për gjithçka përveç se për sa ndodhi në Zelandën e Re. Është shkrimi që ka në krye CNN-i sot në mëngjes. Presidenti amerikan hedh helm, thot mbi një listë shënjestësh të ndryshme, por i shmanget masakrës që ndodhin në Christchurch. Gjithashtu është duke u hetuar edhe njëherë aprovimi apo miratimi që ka marrë avioni i modelit 373 Max, sepse tani që ka probleme, pra shihet nëse ky aprovim ka qenë i duri apo janë kryer kontrollet e dura. Gjithashtu është edhe një lajm tjetër që vjen nga mjekësia, aspirina në doza të vogla nuk rekomandohet më si një parandalues i atakut kardiak. Nuk funksionon ton mjekët, kështu që kjo është diçka që më mirë ta shënojmë. Jo aspirin për të parandaluar atakun kardiak, nuk vjen. Mirë, edhe kjo duheshë sepse është ky lloj miti që kemi dëgjuar shpesh. Okej, mirë, në rregull ishin këto dhe titujt të mediave online që ne sapo ja u servirëm, dhe më pas do të flasim për teknologjinë më pas. Do flasim shumë për teknologjinë sot, ka disa është 30 vjetori i internetit civil, siç Geri po na thoshte, dhe e ka festuar CERN-i, që është kjo gjëja e madhe atje në Zvicër, ku kanë përplasur atomet me shpejtësinë e madhe paracakosh për të bërë atë që është shkëndia e Zotit. Megjithatë, para se të shkojmë tek teknologjia, do shkojmë tek disa prej imazheve që kanë dominuar fundjavën e kaluar kudo në botë. I kemi përzgjedhur për kënaqësinë tuaj. Ndjek.
Ja ku jemi sërish në studio së bashku, është momenti që thamë edhe pak më parë për të folur për teknologjinë, si çdo të hënë që bëjmë në emision. Tek. Dhe duke qenë se flasim për teknologjinë, jo tak, por është tek kur se më kujtuar si ato që tha Lulzim Basha, tik-tak i tha Edi Ramës, po brenda është ne. Jo dikur, po e. Gjithsesi. Okej, kthehemi tek teknologjia, sepse na pëlqen kjo hapësirë që kemi në emision dhe gjithmonë kur flasim për teknologjinë në Dita Jonë kemi Geron Taçin këtu me ne në studio. Mirëmëngjes. Geron, mirë, gjithçka në rregull? Patjetër. E festove ditën e verës e ti apo? S'kisha kohë në fakt. S'kishe kohë. Ishte shumë zhurmë në rrugë, kështu që nuk e dita. Nuk bën për Ishte shumë abrupte, e shtuna e diela, e cila është gjë, s'kishe kohë, po ishte shumë zhurmë. Okej. Dakor, do të thënë po i shmanget një pyetje. Pse ti se çfarë ka qenë duke bërë gjatë kësaj fundjavë? Kemi një kronik. Patjetër. Atëherë, Geri ka përgatitur këtë material, zonën zotrinj, i cili e shtron, si thua, na shtron tryezën për këtë bisedë, për këtë gosti teknologjike që kemi sot në mëngjes. Le ta shohim. Sot po kalon nga një internet i cili ofron informacion në një internet i cili administron vlera dhe pasuri. Në 2008, industria financiare dështoi dhe një i panjohur me pseudonimin Satoshi Nakamoto hodhi idenë dhe krijoi strukturën për një monedhë digjitale, të cilën e quajti Bitcoin. Kjo strukturë u quajt blockchain, apo bloqet në zinxhir, të cilët funksionojnë si një libër llogarish global, i shpërndar në të gjithë botën, i shkruar nga miliona kompjutera dhe i aksesueshëm nga kushdo. Kjo ishte një shkëndij që elektrizoi një pjesë të botës dhe të merroi pjesën tjetër. Sepse sot, për herë të parë në historinë e njerëzimit, ne kryejmë transaksione me njëri tjetrin pa një institucion që i kontrollon si banka, karta e kreditit apo qeveria. Por si funksionon? Asetet nga parat, pronat e deri tek muzika regjistrohen në një regjistër global të shpërndar në të gjithë botën në miliona kompjutera, të cilët administrohen nga njerëz apo kompani të quajtur minator. Minatorët disponojnë fuqi kompjuterike nga 10 deri 100 herë më shumë se Google Global dhe çdo 10 minuta në ritëm zgjedhin blloqet e transaksioneve të krijuar 10 minutat e fundit. Bloku i fundit është i lidhur me blok paraardhës e kështu me radhë në blloqet që formojnë një zinxhir. Pra, nëse dikush do të ndryshojë një blok, do i duhet të ndryshojë jo vetëm atë, por të gjithë historinë para dhe pas tij, të regjistruar në të gjithë kompjuterat në përbot në të njëjtin moment, pa marrë parasysh edhe sistemet më të larta të sigurisë. Dhe kështu kjo teknologji është shumë herë më e sigurt se sa mekanizmat që disponojmë sot. Bitcoin është vetëm një prej rrjeteve të monedhave digjitale. Ethereum është një tjetër, i krijuar nga një 19 vjeçar kanadez i quajtur Vitalik Buterin. Në këtë rrjet ju madje mund të vendosni edhe kontrata inteligjente, të cilat vetë ekzekutohen në bazë të klauzulave që janë vendosur. Por cilat janë aplikimet? Mund të marrim shembullin e pronave, një fenomen që ndodh në shtete si Shqipëria apo Honduras edhe sot në 2019. Ti ke një shtëpi me një dokument pronësie, por një diktator apo një institucion vjen në fuqi dhe të thotë: "E di që ke një copë letër që tregon se prona është e jotja, por kompjuteri i qeverisë thotë që prona nuk është më e jotja, por e një miku tim." Sot, kompanitë po bashkëpunojnë me qeveritë për të vendosur titujt e pronave në blockchain për të siguruar pronarët që të mos etiketohen papritur si ish pronar. Një aplikim tjetër vjen në pronësinë intelektuale. E këtu vlen të përmendim të drejtat e muzikantëve. Muzikantët vendosin këngët në rrjete si Blokur me rreth 50.000 autor këngësh dhe 7.000 publikues në Angli, Musicoi në Hong Kong apo Viberate në Lituani, me rreth 300.000 artistë regjistruar dhe 90.000 skena performimi. Në këto rrjete, muzika rrethohet nga një kontratë inteligjente, ku vetë muzika mbron pronësinë intelektuale. Për shembull, nëse muzika dëgjohet apo përdoret në një film apo për një zile celulari, automatikisht kjo identifikohet nga rrjeti dhe kontrata inteligjente i kalon pagesat përkatëse në llogarinë e kontribuesve. Edhe një herë, teknologjia ofron mundësitë për të zgjidhur probleme nga më të vështirat për shoqërinë tonë. Por si gjithmonë do të mbetemi tek pyetja: a kemi vullnet dhe dëshirë të zgjidhim vërtet? Po natyrisht që kemi vullnet edhe dëshirë, materiali shumë i mirë, me thënë drejtën shumë interesant, dhe shumë informacion. Absolutisht. Pra, njëra nga temat është Bitcoini. E kapim që këtu nga Bitcoini, ti e bëri një përshkrim atje, po unë do të bëj pyetjen, pse është më i mirë Bitcoini nga, po themi, leku shqiptar apo dollari amerikan? Shiko, leku shqiptar, dollari amerikan futet në atë grupe parash që quhen Fiat. Fiat, jo makina Fiat italiane, por që është leku i thatë i cili duke ka një vlerë të caktuar. Pra në fillim, kur ti shkojnë në bank në Amerikë apo në Europë, ti merje vlerën e caktuar të floririt për një copë letër që ata t'jepnin. Pra, me kalimin e kohës pjesa floririt. Pra ishte në fakt përfaqësuese e floririt. Paraja përfaqësonte flori
që ti i kishe në shtëpi. Kjo s'është më tash. Kjo më pas kjo ndryshoi dhe u la në një ide që siç thon mbretërit, që le të bëhet kështu dhe paraja merr një vlerë bazuar mbi mbretën e paras, që është qeveria aktuale që e mban. Siç kemi ne për shembull sot shtetin shqiptar apo guvernatorën e bankës i vendos të kupër vlerën që do të ketë leku. Pra është një vlerë fiktive deri diku që mbahet nga një qeveri e caktuar. Ndërsa Bitcoin ose kompanitë të cilat ndërtojnë rrjete monedash digjitale e përcaktojnë vlerën e paras të tyre digjitale mbi sasinë e personave që e përdoren atë para, mbi institucionet të cilat e pranojnë atë si para shkëmbyse për shërbimet dhe produktet e veta, dhe mbi bazën e besueshmërisë së transaksioneve. Dhe besueshmëria e transaksioneve është baza e monedave digjitale. Pra, sa veta në njësinë e kohës po e regjistrojnë paran në 10 minutshin e transaksioneve. Po, nëse paraja, nëse leku ka vlerë për shkak se ne besojmë tek ajo, është kontra që ne themi, që kjo copletër vlen kaq dhe nëse unë jap këtë copletër dikujt, ai më jep mua një palë kufje që unë kërkoj, ai beson se kjo vlerë është. Çfarë të re ka Bitcoin? Pse është ky më i vlefshëm, po themi? Është më i vlefshëm sepse globalisht për të transferosh një Bitcoin nuk kërkon një institucion të ndërmjetëm. Për shembull, vlera e një Bitcoini midis teje që mund të jesh në Amerikë dhe unë që mund të jem në Tiranë është pothuajse zero nëse më të transferoj ty ca Bitcoin. Sepse Bitcoin përjashton atë që le e quajmë the middleman, njeriu në mesit. Pra përjashton bankën, përjashton qeveritë, përjashton taksat e transaksionit, përjashton çdo institucion të ndërmjetëm që shërben për të vërtetuar ty që transaksioni është kryer në mënyrë korrekte. A është vërtet e sigurt në kuptimin se unë kam lexuar dhe disa nuk e di, shkrim interesante të cilët ishin kundër përdorjes së Bitcoin, madje që ngrinin edhe atë se thuash duhet bëni kujdes mos të alarmin sepse ndoshta mund të humbasësh. Nuk ja vlen, domethënë për ta bërë le të themi monedhe e cila përdoret aty në përditshmën tonë. Ka hallka në proces ku ti je i rrezikuar. Për shembull, por mund të jesh i rrezikuar edhe në parat që ti merr kesh. Për shembull, po të bëj një analogji me parat tona në terren, mund të themi kështu që ti shkon të tërheqësh ca para në një ATM dhe dikush vjen dhe të vjedh. Pra praktikisht edhe me Bitcoin në përgjithësi vjedhja ndodh në këto pika. Pra në momentin e tërheqjes, në momentin që ti ke një se më parë do të shpjegoj si funksionon Bitcoin. Bitcoin funksionon shumë thjesht, ti regjistrohesh në një exchange që është online dhe ato të hapin ty një portofol digital dhe portofoli jot digital mund të instalohet në celular, mund të instalohet në kompjuter, mund të instalohet në iPad dhe ti nëpërmjet portofolit tënd digital çon dhe merr Bitcoina. Por janë si file, të vërteta. Dhe janë të patjetërsueshme, janë të pakopjueshme, ti nuk mund të bësh 1 milion Bitcoin duke i bërë copy paste. Jo, sepse janë unike apo jo? Janë unike dhe ato funksionojnë në të lloj forme. Për të sqaruar teknologjinë që është mbrapa Bitcoin, se Bitcoin është thjesht një monedh, por teknologjia që është nën rrogos të Bitcoinit është fantastike. Bitcoin varet nga ato ose të gjitha monedat që quhen cryptocurrencies apo moneda digjitale, moneda numerike, varet nga sistemet të cilat quhen blockchains. Blockchains në shqip mund ta përkthejmë në bloqe të vendosura në zinxhir. Dhe ky zinxhir formohet në mënyrë të tillë që çdo 10 minuta të gjitha transaksionat që procesohen, pra nëse unë të çoj një Bitcoin, ai shkruhet si transaksion. Atëherë këto transaksion e procesojnë me miliona kompjutera rreth globit. Edhe këto miliona kompjutera rreth globit dinë për transaksionin tonë. Dhe ata shkruajnë. Janë të përditësuar të gjithë çdo 10 minuta. Edhe nëse unë kam një Bitcoin ta jap ty, unë heq këtë njeriu në mesit që ti quajte, nuk paguaj tani bankën, një kështu. Dhe i gjithë rrjeti është dëshmimtar për këtë transaksion. Më lejo të bëj një pyetje, para se shkojmë tek minjerat, se Dita Jonë ka një pyetje për minjerin e Bitcoinit, por para se shkojmë atje, a nuk është ekonomia sot e vendosur me këta middlemen, me këta, për shembull Amazoni çfarë bën? Asgjë. Unë shes gjëra në Amazon, ti shes ty, Amazoni është njeriu i mesit. Uberi kur thrasim në taksi, asnjë gjë, Uberi është thjesht njeriu i mesit që na lidh ne të dyve, Facebooku, asgjë absolutisht. Ne hedhim kontentin, njerëzit lexojnë, Facebooku bën njeriu në mes. Pra, struktura ekonomike sotme është e bazuar tek njeriu i mesit, ndërsa Bitcoini kërkon që ta shmangë. Patjetër, decentralizimi ka qenë edhe si thua kryefjala e 30 vjetorit të webit, që u zhvillua javën e kaluar nga CERN-i, ku
ku në të gjitha platformat u tentua të implementoj patjetër heqja e kompanive të mëdha të cilat e kanë kthyer internetin në një pikë survejimi të njerëzve. Dhe Bitcoin, duke garantuar një element thelbësor që është privaciteti, automatikisht do bëhet një faktor i rëndësishëm për të çuar ekonominë përpara dhe për të ndryshuar edhe vende si Shqipëria. Se për shembull siguria që të ofron decentralizimi është goxha më e lartë se sa siguria që të ofron një sistemi centralizuar. Sepse ai mund të sulmohet, ndërsa ti nuk mund të sulmosh 1 milion apo 2 milion kompjutera në të njëjtën kohë në të gjithë botën. Pra është më i sigurt. Patjetër. Duke marrë shkaset nga imazhet që po shikojmë në ekran. Pra na shpjego pak të minierën e Bitcoin. Çfarë do të thotë në fakt? Pra si është mënyra për të që ti mund të marrësh, mund të vjelësh minera Bitcoin është mjaft interesante. Është marrë analogjia me minatorët e arit. Dhe miniera konsiston thjesht në shumë kompjutera, të cilët një herë në 10 minuta zgjidhin algoritma shumë komplekse, të cilët vërtetojnë që shkëmbimi midis Bitcoinit tim dhe Blendit ka ndodhur. Dhe kjo regjistrohet, sepse në internet, në fillim, neve kishim internetin i cili shpërndan informacion. Për shembull, unë ju çoj një fotografi, por mbaj një kopje për veten time. Ndërsa, nëse kjo më ndodh me paran, nuk është shumë mirë, sepse unë nuk çoj të 10.000 lekë, kam akoma 10.000 lekë. Pra, edhe kjo është gjëja, ndoshta për ta kuptuar njerëzit, pra, siç ndodh që nëse ti ma dërgon mua një foto me WhatsApp, po themi, fotoja është ende në telefonin tënd. Por nëse do të ishte Bitcoin, në momentin që ma çon mua, ti nuk e ke më, sepse është si paraja, pra tani më ka ndruar duart. Dhe problemi i dopjo shpenzimit është një nga gjërat që minatorët zgjidhin. Dhe këto minatorë, pasi shkruajnë të gjitha transaksionet, ato, le të themi, vlerësohen me Bitcoin. Dhe çnimet e tyre janë shumë të larta. Pra këta janë garantues të sistemit. Është shërben dhe këta shpërblen në Bitcoin. Pra është mënyrë për të fituar duke garantuar që sistemi funksionon siç duhet. Dhe një minator, po ta themi, me një infrastrukturë që mund të jetë e madhe sa një kabanon, mund të nxjerrë deri $7.2 milion në muaj. Domethënë vlera shumë e lartë. Dhe edhe një fakt tjetër që determinon vlerën e një monedhe digjitale është sa korrent shpenzohet për ta prodhuar këtë monedhë në vit. Është vërtet. Për ata që na ndjekin, do të jepja një informacion në momentin fundit, i cili është se një Bitcoin tani, nëse do ta shkëmbeni me para, do të shkëmbej me 436.757 lekë. Pra, me të vjetra do të ishte 4 milion. 4.3 milion të vjetra. Një Bitcoin. 436.000 lekë të reja. Po karon, sepse në pikat më të larta Bitcoin ka shkuar deri $20.000. Për shembull, exchange-i ndodh kollaj, bilese shumë interesante, sepse në Shqipëri edhe është tentuar që të vendosen. Dhe Alona do shtim bashkë për bler Bitcoinin ton të parë. Po, si do ja bëni? Si do ja bëni? Atëherë do shkoni në një website që quhet Coinbase, që janë website të cilat janë exchange Bitcoini, atje do ju jepet një portofol digital dhe ju aty mund të që ta mbaj Alona. Po, sigurisht. Dhe aty Alona do blej Bitcoinin. Dhe pastaj do të japi 4.336.000 lekë. Po thonë që mund ta blesh me cash në Shqipëri, ka mundësi ta blesh edhe në cash në Shqipëri nëse do ta nuk e di, nuk besoj se mund ta blesh në cash në Shqipëri, okay, nuk e di këtë gjë. Ka marrë informacione. Nuk e di se si ndodh kjo. Po mirë, një pyetje kam unë. Por ajo që desha të thoja është kjo që në Shqipëri është të tentuar, edhe po tentohet në botë që të vjen ATM Bitcoini që ti e bën exchange-in direkt. Pra, nëpërmjet aplikacionit që juve keni parat tuaja në Bitcoin, mund ta drejtoni drejt ATM-s dhe ajo duke skanuar QR kodin, ajo automatikisht kupton se çfarë keni në portofolio dhe sasinë që doni të ndryshoni. Por baza, se nuk duhet të dizinformojmë, është që paraja duhet të kthehet në Bitcoin, pra duhet të digitalizohet. Ajo pika duhet të certifikuar. Domethënë nuk mund sepse ka dhe spekullime. E kuptoj, po megjithatë, për shkak se Bitcoini garanton privatësinë, ka sens që ti të mund ta blesh atë me cash, sepse nuk lidhet domosdoshmërisht dhe kjo është ideja, që të mos lidhet domosdoshmërisht me identitetin tënd. Patjetër, mund të kesh Bitcoinin, po identiteti nuk më çifet në këtë lloj forme. Identiteti më çifet nga inkriptimi i adresës tënde. Pra, domethënë nëse unë e blej Bitcoinin nga kompjuteri i shtëpisë nëpërmjet Coinbase, atëherë adresa ime inkriptohet apo kodohet apo dhe futet në shumë shtresa
adresa të tjera që nuk identifikohen dot se ku jam unë që kam bler Bitcoin. Është bërë realitet në Shqipëri? Ka filluar të joshën shqiptarët nga kjo monedhë? Kryesisht janë moshat e reja, domethënë të cilët kanë avancuar shumë. Ka filluar të veprohet nëpërmjet Bitcoin? Ka pasur tentativa që të hapeshin edhe ATM të cilat në Shqipëri dhe në Kosovë, që të konvertonin Bitcoin në lekë shqiptare, por ka qenë një politike e bankës shqiptare me të drejtë guvernatori Seiko ka njoftuar që pritse si jemi gati për të lloj mohabeti. Ne parë që nga banka ka pasur një lloj alarmi, a nuk është Bitcoini një mënyrë për të kryer aktivitet kriminal, po themi për të bërë gjëra jashtë sistemit më lehtësisht? Po si nëse do isha unë një bos droge, po themi pse jo në Bitcoin, me që janë të pa patjetër, po, ndodh ajo që është e pa evitueshme, e kemi parë këto edhe në darknet, ku monedha e shkëmbimit është kryesisht monedhat digjitale dhe ka raste që ngrihen edhe monedha digjitale vetëm për një qëllim të caktuar, duke mos pasur një blockchain fix që i suporton ato monedha dhe këto janë ato tragjeditë të cilat kanë krijuar goxha probleme kohët e fundit. Geri, një pyetje praktike. Nëse një Bitcoin kushton 436.000 lek, një Bitcoin, si blen një akullore me një Bitcoin? Në Tiranë nuk mund ta blesh dot një akullore me Bitcoin. Mund të ketë për shembull thyesa të kësaj për tani një të mitën e Bitcoinit për të shpenzuar? Patjetër. Qindarka apo? Patjetër që po. Edhe këtë mund ta shikojmë te kontrata e muzikantëve, të cilët unë mora për shembull se si një gjë kaq likuide mund të monetarizohet. Dhe ajo funksionon kështu që një muzikant mund të lidh një kontratë për këngën e tij dhe e kthen në biznes dhe automatikisht kur dikush e dëgjon për dorëzile apo në një film, automatikisht i konvertohet mbas kontratës parat në para digjitale. Dhe merr sa specially Bitcoini. Pra, nëse duket pa. Është e inkrementueshme. Prandaj thashë me çka këtë vlerë kaq të madhe për një monedhë të vetme. Do të blesh, aty kanë ngelur të blesh një akullore me Bitcoin. Por ajo diçka që ishte me pak vlerë. Ajo më shkoi në mendje Alona. Po psikologjisht sa duash. Po ka ardhur vera dhe po vjen pra vera siç e posti. Mirë. Geri, shumë faleminderit. Është 30 vjetori i internetit civil tani, kështu që një nga gjërat më të rëndësishme ishte prodhimi satelite që mund bëri përshtypje. Në Francë, që arrin të prodhonte një satelit në 1 apo 2 muaj. Për çfarë shërbejnë këto? Për teknologji. Satelitët do të shërbejnë për të ofruar internetin globalisht. Është një ëndër e vjetër e Google-it që donte ta lëvronte internetin në balona në atmosferë. Tashmë francezët kanë thënë prit se neve ditë bëjmë satelit shpejt edhe po shtrojmë një rrjet satelitësh rreth e qarkut. Rreth e qarkut. Edhe mbaron kjo mohabet. Më shumë junk hapësinor domethënë. Po, tjetër mohabet. Alessandra Bullok. Okej, mirë, shumë faleminderit Geri. Faleminderit. Ju kohë shumë shpejt sot duke numëruar Bitcoin. Jo, po mendoja unë të paktën në hyte ka ta njerëz që kanë të vështirë të merren me euro, me lek, nuk di sa imagjino me Bitcoin tani më keni futur në një. Miles ka inteligjencë artificiale që menaxhon Bitcoinit. Jo, Geri, jo faleminderit. Jo, më mirë me lek atje. Nxjerr e paguaj akullore me ato lekët e mia, nuk ka problem. Shumë mirë, atëherë, ndërsa Alona do të vëj një akullore, ne do të shkojmë tek Erion Dushi, zotrin në redaksionin e lajmeve këtu në A2CNN për të marrë më të fundit prej asaj anë të studios. Erion, edhe një herë mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Policia ka nisur procedimin penal për 33 persona që morën pjesë në protestën e së shtunës në bulevard. 14 prej tyre janë arrestuar, 11 ndiqen në gjendje të lirë, ndërsa 7 të tjerë janë shpallur në kërkim. Policia njoftoi se ka nisur procedimin penal edhe për sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, i cili ka qenë edhe organizatori i protestës së 16 marsit. Akuzat janë organizimi dhe pjesëmarrja në grumbullime dhe manifestime të paligjshme, goditje për shkak të detyrës, kundërshtime dhun të punonjësit të policisë, prishje të rendit dhe qetësisë publike dhe mbajtje e përdorimi lëndëve plasëse. Kryeqyteti festoi dje me vonesë festën e ditës së verës. Të shumtë ishin qytetarët që ndoqën nga afër mbi 50 aktivitete të ndryshme të sugjeruara nga Bashkia e Tiranës. Pjesëmarrja numëronte të ardhur nga qytete të ndryshme. Sheshi Skënderbej, Nën Tereza, bulevardi kryesor, kodrat e liqenit dhe ish bloku ishin zonat ku zhvilluan aktivitetet e ditës së verës. Krahas muzikës dhe sportit, një kënd të veçantë në bulevard kishte edhe panajiri i policisë, ku efektivët ishin në dispozicion të fëmijëve. Aktivitetet u çelën nga kreu i bashkisë Erion Veliaj, i cili nuk nguroi të bënte krahasimin me atmosferën e së shtunës. Ndaj dhe unë sot duhet i falenderoj të gjithë qytetarët e Tiranës, që dje u distancuan nga aktet dhunës të zjarrit, hurit dhe të litarit, dhe sot demonstrojnë masivisht atë që është Tirana e vërtet. Tirana për tejt majtës dhe për tejt djatës, për tejt...
Dy ish-ministrat e jashtëm të Shqipërisë dhe Greqisë, Ditmir Bushati dhe Nikos Kodzias, morën pjesë në konferencën shkencore të organizuar nga Ministria e Jashtme greke dhe Universiteti i Pireut, ku nuk kanë shmangur deklaratat lidhur me negociatat mes dy vendeve për heqjen e ligjit të luftës dhe marrëveshjen e detit. Së bashku me Nikos Kodzias dhe me ekipet tona vendosëm që të angazhohemi për të zgjidhur çështje dypalëshe të paketës dhe unë besoj që diplomatët tanë dhe kryeministrat do ta përfundojnë këtë proces duke siguruar cilësinë dhe integritetin e debatit publik, i cili nuk duhet lejuar që të helmohet, tha ish-ministri Bushati. Kryeministra britanike Theresa May inkurajon parlamentin për votimin e marrëveshjes së Brexit këtë të mërkur, përndryshe rrezikon që dalë nga Bashkimi Evropian të ndodh për më shumë muaj e përjedhoi ndoshta edhe kurrë. Alarmin e dha pas votimit kundra 2 herë të marrëveshjes, duke shtuar që nëse kërkohet më shumë kohë, Bashkimi Evropian do e detyrojë Britaninë e Madhe të marrë pjesë në votimet e majit, e nëse kjo ndodh, do duhet të jetë lidhur me të edhe për një kohë të pacaktuar, çka do të regjistronte dështimin e parlamentit britanik. E ndodhur para kësaj situate, Jeremy Corbyn i laboristëve u shpreh gatshëm ta votojë marrëveshjen, me kusht që pas asaj të mbahet një referendum popullor që do të miratojë për negociatat pasardhëse. Kaq dhe për këtë takim të dytë me informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Faleminderit Erion për gjithë informacionet që na dhe, ndërkohë që ne rikthehemi sërish në studion ton, tani për të hedhur një tërbështrim për sa takon me situatës meteorologjike për rajonin, për Europën, sigurisht, dhe pse jo për të marrë më tej info, dhe këtë na e bën Tanja në programin ton. Tanja, edhe një herë tjetër mirëmëngjes bashk, shikojmë hartën e Europës, çfarë po ndodh sot? Po, aktualisht është harta e temperaturave, pjesa më e madhe kalon në hartën e rreshjeve, në fakt kjo është më e rëndësishme, pasi pjesa më e madhe e Europës mbetet në kushtet e kthjellime me vranësira kalimtare, më të shpeshta vranësirat janë në zonat lindore. Ndërkohë, pjesa tjetër, pra veri perëndimi, pjesërisht qendra dhe veriu i Europës, do të jetë sot me vranësira dhe me rreshje, sasitë e rreshjeve janë të paktën në veri perëndim dhe veri, ndërkohë më të konsiderueshme rreshjet dhe në formë dëbore janë në pjesën më të madhe të zonës së Alpeve, të cilat gradualisht në pjesën e dytë të ditës së sotme do të zhvendosen drejt Ballkanit Verior. Shohim që në brigjet perëndimore të Adriatikut kemi vetëm vranësira dhe jo rreshje, rreshjet i presim në pjesën më të madhe të Ballkanit gjatë ditës së nesërme, por sasi shumë të pakta. Ndërkohë, për sa i përket temperaturave, vijojnë temperaturat të jenë të ulta në zonat në perëndim, veri perëndim dhe pjesën më të madhe të perëndimit, po ashtu qendra dhe veriu. Ndërkohë, krejtëndryshe është situata me temperaturat në pjesën jugore të Europës. Sigurisht që gadishulli iberik dhe mesdheu mbeten në temperatura të larta, maksimumi i takon jugut të Italisë, por ajo çfarë vlen të theksohet gjatë ditës së sotme, por edhe nesër, është Europa juglindore, ku temperaturat janë shumë të larta, pritet dhe maksimumi 23-24 gradë Celsius si në Europën juglindore. Mbetet maksimumi në rang kontinenti 26-27 gradë Celsius, kjo në ekstremin jugor të Spanjës. Kjo është tabloja kontinentale për ditën e sotme, por pak a shumë edhe për ditën e nesërme, vetëm se do kemi një zhvendosje të rreshjeve drejt zonave qendrore dhe verilindore. Mirë, faleminderit Tanja për gjithë informacionet që na jep. Okej, jepim edhe një vështrim koha tani për të parë, po shikojmë trafikun në kryeqytet, zonën Zotrin, tani është edhe momenti kur ka aksion, me thënë drejtën, kur vjen puna tek trafiku. Mund të shikojmë që hyrja e Tiranës, që bën çudi sepse normalisht në këtë moment hyrja do të ishte më e lirshme, por hyrja e Tiranës sot është e vështirë nëse ndodheni tek zona e Kaza Italias për të hyrë në Tiranë, por edhe dalja gjatë gjithë unazës së re shikojmë se është shumë e ngadalësuar, edhe pjesa e Kamzës dhe është një kalim atje rreth spitalit që ndodhet, është gjithashtu shumë e ngadalt në këtë moment, kështu që keni parasysh që do të jeni shumë ngadalë në zonën e Kamzës dhe në hyrje Tiranës zë Zotrin ndërsa vini këtu, ndërkohë që shikojmë rrugën Dritan Hoxha është e ngadalt edhe ajo në disa prej segmenteve të veta ku ka semafor, dhe rrotullimi i Zogut të Zi paraqitet me ngarkesë në këtë moment, edhe gjithë rruga e Durrësit ndërsa shkon drejt qendrës. Gjithashtu shikojmë edhe Don Boskon që është tepër e ngadalt, sidomos dalja e Don Boskos drejt Unazës do t'ju mbaj atje për një kohë gjatë në një shkolon, pra siç do të prisni tek ai semafor. Shikojmë poshtë kryqëzimin e 21 dhjetorit, i cili është i skuqur në të dyja anët, dhe rruga e Kavajës
po shikojmë drejt qendrës është e ngarkuar dhe në zbritje drejt 21 dhjetorit gjithashtu. Unaza paraqitet më mirë në këto momente. Bulevardi Gjergj Fishta dhe bulevardi Bajram Curi janë më të lirshëm se sa rrugët e tjera. Rruga Elbasanit tepër e ngarkuar është fillim jave. Ne do të shikojmë se është trafik që fillon qysh nga qyteti Studenti dhe zgjat deri në përfundimin e rrugës Elbasanit në Unaz. Pra, gjithashtu Unaza shumë e ngarkuar në bulevardin Jeanne d'Arc, pra nga Bryli përgjatë Ministrisë së Jashtme deri në kryqëzimin e rrugës Elbasanit. Unaza është e ngarkuar, shumë e ngarkuar është rruga Hoxha Tasin dhe rruga e Kongresit të Manastirit, gjithashtu dhe rruga e Dibrës, pra zbritja nga Kino Studio dhe nga pjesa lindore e qytetit në të gjitha opsionet e mundshme paraqitet e ngarkuar, zonja e zotrinj, pasi janë edhe rrugë cilat nuk ofrojnë më shumë se sa një korsi dhe ka pak shkëmbim. Kemi një ngarkesë të madhe atje në zbritjen e Freskut, gjithashtu pranë stacionit të policisë numër 4, është edhe rruga Ura, pra ku takuar ato bashkë ka një ngarkesë sepse shihet në hartë me ngjyrë të errët. Kjo është për tani bollë ngarkuar situata në kryeqytet. Ne do të lidhemi edhe një herë me studion e lajmeve këtu në A2CNN për takuar atje kolegun ton Erald Kodeli që ka më të fundit nga sporti. Ju përshëndes edhe një herë Blendi dhe Aulona. Do ta rinisim këtë segment të dytë të sportit me Barcelonën dhe mbi të gjitha me Lionel Messin. 3 gola të shënuar nga ylli i Argjentinas në fitoren 4-1 që katalanët regjistruan në fushën e Betisit dhe në një ndeshje ku Barcelona e rrit në 10 pikë diferencën në krye të La Liga Spanjolle, një paraqitje e jashtëzakonshme ajo e Messit, i cili realizoi 3 golshin numër 51 në karrierë dhe në fund mori duartrokitjet e të gjithë tifozëve të Real Betis. Ky është edhe momenti. Do të spostohemi në Premier League angleze, aty ku Liverpooli fitoi 2-1 përballë Fulham në fushën e Fulhamit me golat e Mane dhe James Milner. 3 pikë që i japin kreun përkohësisht skuadrës së drejtuar nga Jurgen Klopp, edhe sepse Manchester City ka 1 pikë më pak. Ndërkohë vazhdon kriza e thellë e Chelsea-t që u mposh 2-0 në fushën e Everton me golat e Richarlison dhe Sigurdsson. Do të spostohemi në Francë, aty ku është luajtur super sfida e Ligue 1, Paris Saint-Germain përballë Marseille. 3-1 ishte rezultati në favor të marsejezëve me 2 gola të Angel Di Maria dhe 1 gol të shënuar nga Kylian Mbappé. Mbappé regjistron edhe shifra të jashtëzakonshme sepse në 35 ndeshje ka realizuar 31 gola dhe ka dhënë 15 asist, ndërkohë që Paris Saint-Germaini duket se shpallur që tani kampion, ndërkohë për ekipet e tjera vazhdon një kampionat më vete. Spostohemi në Bundesligën gjermane. Bayerni bëri detyrën duke fituar me rezultatin e thellë 6-0 përballë Mainzit. James Rodriguez ishte protagonist në këtë ndeshje me 3 gola të realizuar, tripleta e parë për këtë futbollist me fanellën e Bayernit në Allianz Arena. Bavarezët që ngjiten në krye të renditjes duke kaluar edhe Borussian e Dortmundit me avantazhin e golave të shënuar. Ndërkohë fitore mjaft e madhe ajo e Werder Bremen 3-1 në fushën e Leverkusenit. Protagonist ishte edhe ylli shqiptar Milot Rashica me 1 prej golat të realizuar, një futbollist i cili është shumë premtues dhe që militon me përfaqësuesen kosovare. Blendi dhe Aulona, kjo ishte gjithçka edhe për këtë pjesë të dytë të sportit. Shumë faleminderit Erald, si tifoz i Bayernit, na e mbushim mendjen 6-0 tani, mbas asaj humbje gjatë javës. Mirë, faleminderit. Është koha tani për të lexuar disa prej komentet tuaja, zonja zotrinj, që i keni lënë në faqen tonë në Facebook. Është mund ta gjeni shumë kollaja A2CNN në Facebook dhe bashkoheni në faqes tonë. Ju rekomandoj sepse mbeteni të informuar gjatë gjithë kohës. Ja disa prej mendimeve tuaja. Po, kishim hedhur një pyetje pra cili është komenti juaj për se takonte protestës së ditës së shtunë të opozitës. Kanë ardhur mjaft komente. Për shembull Arditi thotë protestat duan vazhdimsi, nuk shkëputen. Së shpejti protesta nëse vazhdon kështu do të humbas vrullin me situatën në të cilën ndodhet ky vend, protestat nuk duhet të ndalen. Luani thot proteste drejtë paqësore, policia pati tejkalim kriminal në përdorimin e lëndëve helmuese, kështu mendon ai. Ndërkohë Ardiani thot protesta ishte aq pozitive sa pas disa vitesh kur Facebooku të rikujtoi postime, do të kuptojmë ata që kanë folur negativisht për protestën do të ndryshojnë mendje. Dhe Bardha thot protesta fliste vetë, s'ka nevojë për komente, nuk ishte e dhunshme dhe
shikoni çfarë bëhet në Francë, në Serbi dhe në Rumani për të kuptuar pra se çfarë do të thotë dhunë. Pra ky është këndvështrimi i njërit prej teleshikuesve tanë. Kujtojmë që ne do të ngelemi te kjo temë në fakt dhe me të ftuarin që presim ty pas pak në studio do të jetë analisti Gentian Gaba, i cili natyrisht do të komentojë dhe protestën, por të shikojmë pak sa edhe këtë qasjen e faktorit ndërkombëtar apo jo. Po, patjetër, ka patur edhe një shkrim që prezantojmë pa kohësh mbi tek Politico.al mbi rolin e ndërkombëtarëve, deklaratat e ambasadës amerikane, po do kemi Gentin këtu në studio, mbas pak flasim bashkë me ta. Po, pak minuta publicitet dhe rikthehemi sërish në program. Kthehemi edhe një herë këtu në A2CNN, zonë zotrinj po ndihni Dita Jonë, shkolla tani për të folur pak për ngjarjen politike që dominoi fundjavën e kaluar dhe vimësinë e kësaj. Këtu në studio me ne për herë të parë dhe urojmë mirëseardhjen është analisti Gentian Gaba. Mirëmëngjes. Gentian, unë po shihja bashkë me Olonën njëri nga shkrimet e tua të fundit në fakt tek Politico që kishte të bënte me qëndrimin e ambasadës amerikane. Pati një reagim i cili u kundërshtua pastaj nga opozita në një farë mënyrë kur ata thanë mos u bëni palë, por pati një reagim nga ambasada amerikane të premte në mbrëmje, i cili ishte tepër i shkoqur në mënyrën se si thoshte, ne njohim këtë qeveri, ky parlament është legjitim, është bërë punë shumë e mirë, reforma në drejtësi ka ecur përpara, ka akoma punë për të bërë, por Shqipëria është në rrugë të mbarë dhe pastaj ishte ky reagim pra mos u bëni palë. Ti e shikon një dallim midis qëndrimit të Departamentit të Shtetit dhe kritikave në raporte për Shqipërinë dhe këtij qëndrimi. Mund të jetë që ambasada të dalë kundër Departamentit të Shtetit? Ideja është që le të themi ambasada amerikane përshkroi një situatë që prej kohësh është mësuar të na shkoqisë, edhe madje ishte më e kthjellët, më e qashtë se kur mesazhi sikur se thatë edhe ju, i cili zakonisht mesazhet e ambasadave kanë nevojë për gati një analizë paraprake për të kuptuar çfarë do thotë. Ky mesazh ishte shumë i qartë. Pra le të themi që ka një këndvështrim shumë të pastër për situatën, mirë po ajo që unë theksova te shkrimi ishte fakti që 2 ditë më parë Departamenti i Shtetit, duke huazuar ato që ishin qëndrimet e OSHE-s mbi zgjedhjet, dha një këndvështrim ose pranoi faktin që zgjedhjet në një farë mënyrë kishin pësuar disa tjetërsime, edhe kjo e çon situatën në një farë paradoksi, sipas meje të paktën, ku nga njëra anë ambasada edhe për investimet historike për sa i përket reformave që ka bërë në Shqipëri, është gati e detyruar që të mos legjitimojë një akt pa precedent, edhe të kërkojë vimësi të politikës së brendshme. Pra, kjo ishte ajo papajtueshmëria që unë pash, domethënë midis deklaratës të ambasadës dhe Departamentit të Shtetit. Në qoftë se duam të hyjmë pastaj në një farë hamendësimi gati konspirativ, gjë që unë nuk dua të bëj, thonë që nuk ka një ambasador, këto qëndrime mund të jenë të momentit, por nuk mund të përfaqësojnë frymën e përgjithshme të një grupimi që mund të formsohet me ambasadorin e ri. Ka shumë amendësime që mund të bëjmë. Megjithatë, le të pranojmë faktin që mesazhi ishte shumë i qartë, shumë domethënës që gati rrezikonte të vinte si një shpat Demokleut mbi opozitën, gjë që nuk ndodhi në fakt, sepse pavarësisht se zoti Basha tha që e komentoi sikur se thatë edhe ju që mos u bëni palë, nga ana tjetër, pjesëmarrja në protestë tregoi që nuk u zbe nga pati një efekt. Megjithatë, ajo që zoti Basha tha mos u bëni palë hyn brenda suazave të interpretimeve politike, pavarësisht se këtu në vendin tonë ne jemi mësuar që t'i shohim ndërkombëtarët me ato sytë e fëmijëve dhe ata kanë marrë një farë e përsie kundrejt nesh pikërisht për këtij fakti që është një rreth vicioz që ne ushqejmë në mënyrë vazhdueshme, domethënë ata janë prindin e fëmijët dhe si prindi që shpërblen fëmijën kur sillet mirë ose kur sillet keq, formson tek ne sjellje politike që riciklohen në mënyrë të vazhdueshme vit pas viti edhe në mënyrë të gabuar. Mjafton që të kemi një okay nga një shtet i huaj dhe ne automatikisht e marrim atë si një kanun për vazhdueshmërinë e politikës tonë, qoftë ajo e mirë apo e gabuar, pa as edhe një farë interpretimi të brendshëm, pa krijuar as edhe një farë, le të themi, brendësimi të leksioneve që duhet të marrim në qoftë se ky mesazh që vjen nga jashtë, se jo detyrimisht gjithë mesazhet që vijnë nga jashtë mund të përshtaten për kontekstin ton, mund të jenë në favor të zhvillimit ton demokratik, apo janë, sikur se flitet shumë kohët e fundit, janë më tepër
proj një qasje që kërkon më shumë stabilitet se sa demokraci. Edhe në qoftë se do të zgjatesha pak te kjo pjesë, do të kërkoja një farë krahasimi me situatën në Serbi. Tani, në qoftë se ne e konsiderojmë antarësimin ose procesin integrues si një rrugë drejt së cilës ne do të shkojmë dhe në të cilën do të kemi një përmirësim të institucioneve të raportit tonë me leadershipin politik, rasti serb, i cili në këtë moment Serbia është disi përpara nesh në procesin integrimit, na thotë që duhet të jemi të kujdesshëm sepse bashkë me mbështetjen e ndërkombëtarëve duhet që ne automatikisht si qytetar të jemi po aq kërkues ndaj institucioneve tona, ndaj politikanëve tan, pasi nuk është një garanci fakti që ne sa më shumë për vijë. Pra më përpara, megjithatë Vučić mund të jetë një problem edhe pse ka hapur kapituj etj. E kuptoj. Mirë, po. Jo, unë dua të di thjesht sepse sa i takon te faktori ndërkombëtar, ne pam protestën e opozitës datës 16 shkurt, që ishte natyrisht më e fortë, nëse kemi parasysh edhe sulmi që u bë dhe kryeministrisë, krahasuar me atë të shtunës apo jo. Mendon që gjithsesi zoti Basha, edhe pse nuk është thuajse dakord me faktorin ndërkombëtar, paktën ato deklarata që ata kanë dhënë, gjithsesi i ka dëgjuar ata në një farë mënyrë, sepse po të shkojmë te reagimin e protestës që u realizuat shtunën. Dukesh sikur ishte thirrëshe pra për përqetësi, ishte më i qetë në aksion, flas gjithmonë pavarësisht se pjesëmarrjes. Mendon që gjithsesi faktori ndërkombëtar pavarësisht se mund të injorohet në thonjza deri diku, por që gjithsesi është i rëndësishëm, paktën në politikbërje në Shqipëri. Po patjetër që është i rëndësishëm, sepse përndryshe zoti Basha nuk do të ishte shprehur në një gjuhë që pak njerëz mund kuptonin përpara sheshit Partisë Demokratike kur e adresoi realisht. Pra ky ishte një sinjal i qartë që sikur se thash, domethënë për të marrë vëmendjen e prindit, fëmijët tanë, majoranca dhe opozita flasin me përpiqjen të kapin audiencën e huaj më shumë se sa të brendshme. Madje është gati shpërthyese reaksioni kur ka një media të huaj që bën një kronik disi anti-qeveritare apo në një kronik në cilën kritikohet opozita, sepse është shumë më shumë se ç'duhet i rëndësishëm impakti i ndërkombëtarëve në këtë proces. Për mua, në shkrim unë them që shqiptarët duhet bëjnë të sillen as më shumë dhe as më pak se sa etrit themelues të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kjo nuk do të thotë që duhet të kenë një raport revolucionar me politikanët apo me rendin që ne kemi, por duhet që në një farë pike qytetarët të ndërgjegjësohen, sepse në qoftë se nuk ndodh ky ndërgjegjësim, do të kemi dy fëmijë që zihen njëri tjetrin, një prind i keq ose i mirë në varësi të momenteve që na orienton pa kurfar kujdesje ndaj kërkesave tona të brendshme, që mund të jenë shumë ndryshe nga ato të leadershipit politik. Dhe fakte kanë treguar që ndër vite janë kërkesat e qytetarëve kanë një çarje të madhe midis. Mund të jetë edhe, ndoshta do ta adresojmë fajin e atyre që bëjnë politikë në Shqipëri, përderisa i thrasim gjithmonë faktorin ndërkombëtar, sepse nëse do të gjenim të zgjidhnin vërtet gjërat në shtëpinë tonë, të paktën ata që bëjnë politikën, qoftë majtas dhe djathtas, mbas edhe faktori ndërkombëtar. Nuk do ishte kaq i rëndësishëm. Ndoshta jo kaq i rëndësishëm, por që gjithsesi Për shumë fakti që politikanët shqiptarë të gjithë praktikisht vdesin për një foto me presidentin amerikan që ta kenë ata, që është një realitet gati pakistanez në një farë mënyrë, domethënë, por ti e ke akoma këtu tek ne tregon që besueshmëria tek tanët është e ulët dhe për të bërë i besueshëm ndonjëherë duhet të asociohesh të kesh bekimin e. Kështu që faji mund të jetë në të dy anët. Si shikon ardhmërinë e aksionit politik të opozitës pas ai shkrimi që shkruar, po themi, në kohën e protestës, mbas kësaj proteste të 16 marsit, çfarë mendon se ka ndryshuar shtunën edhe të ndryshojë në vazhdim? Në këndvështrimin tim nuk ka ndryshuar asgjë. Domethënë opozita ndodhet po në të njëjtat pozita, është e detyruar që të mos ndalet, pasi rruga që ka zgjedhur nuk parashikon as kthim pas në radh parë, e mbi të gjitha parashikon një ngritje ose një shtim të aksionit vet për të marrë atë vëmendjen e partnerëve ndërkombëtar, të cilët në instancë të fundit do të jenë ata që do t'i bjen gongut për të thënë që okay, meçi mbaroi, do të shpallin fituesin. Po ja ta ndjekim anglisht me që jemi këtu, se është momenti. Para jush dhe para Shqipërisë. Apeli më i fortë ishte për ndërkombëtarët. Ja tani vjen ai momenti për të qenë no demokrasi. Pra duket ka dashur të jetë. Nuk ka stabilitet pa demokraci. Okej, nuk është momenti, por gjithsesi është apo ja.
no stability without justice, no stability without equality before the law. Lideri opozitës. Parazi para ligjit është një tjetër gjë dhe zoti Basha që flet anglisht në mënyrë që të jetë i kuptueshëm pa nevojë përkthyesi nga faktori ndërkombëtar. Kish mesazh tjetër I qartë që bëhet aty. Nuk e di nëse ju e vutre, por gjatë protestës kishte edhe pankarta ose ekskluzivisht pankartat ishin në gjuhë angleze. Kështu që kësaj radhe, kështu që ishte një protestë e menduar dhe me objektivat të qarta, jo ndaj audiencës brendshme, po ndaj audiencës jashtme. Nëse le të themi pak siç ka premtuar deri tani Basha nuk e rrëzon Ramën, siç ka thënë, sepse në çdo protestë që ka ardhur, sa herë që kemi dëgjuar gjithmonë lajmotivi është dita e fundit e Ramës në pushtet, do të rrëzojmë sot Ramën etj si këto. Nëse Rama nuk rrëzohet, si e shikon të ardhmen e Bashës në kreun e opozitës? Do jetë më I besueshëm ai tek njerëzit e tij në fundit që vërtet arriti të rrëzojë Ramën? Unë jam tifoz I dy gjërave, që të hiqet fjala uragan popullor nga fjalori politik dhe rrëzimi I dikujt një ditë të caktuar. Pra, mendoj që zoti Basha këtë radhë nuk në këtë 16 mars nuk pati një të thirrje të 16 shkurtit, pavarësisht se domethënë është duke u përshtatur me këtë gjë sepse kriza është për të ndëjtur, madje është për të ndëjtur të gjatë. Zoti Basha po luan këtë moment me karrierën e vet, pra është në një moment shumë përcaktues për të ardhmen e tij politike, por kam përshtypjen që ky është një aspekt dytësor, sepse kriza në të cilën kemi hyrë është do krijojë një profil shumë domethënës për Shqipërinë në vijimshmëri, pasi është krijuar një precedent. Precedenti rrezikon që të kthehet në pastaj në atë vallën tonë të përhershme të përsëritjes të krizave një të tipare, pra nëse do shkojmë nga çadra në çadër, do shkojmë nga djegja në djegje. Kjo është e rrezikshme. Kjo është e rrezikshme, por unë nuk dua të flas vetëm për këtë pjesë, unë e kuptoj rrezikshmërinë e situatës, por në të njëjtën anë unë si qytetari I këtij vendi nuk mund të pajtohem me faktin që pasi ka ndalë në pa faktet shumë domethënëse për mënyrën se si janë tjetërsuar zgjedhjet në rrethje shumë të rëndësishme, pasi nuk ka as dhe një lloj le të themi kështu rishikimi të qëndrimeve ndaj atij kryetarit të partisë socialiste në një qarë shumë të rëndësishëm, domethënë madje duke këmbgulur mbi rolin e tij. Kjo do të thotë që vlerat e tij, kjo do të thotë që nuk është se kemi një person që sillet me një çfarë thua agenti është që nëse zoti Rama do të thënë, okay, Banjush Dako është përgjuar, janë marrë masa, siç kemi parë që kanë përzënë nga grupi parlamentar brenda ditës për një fjalë goje dikush që ishte dakord për protestën e Kuksit për shembull apo diçka, atëherë do të kishte qenë ndryshe, por ti thua arroganca I shtohet, po themi zellit të ndjekjes së kësaj çështje deri në fund. Kjo gjë I shton benzin zjarit, pasi kemi një opozitë që prej kohësh e ka ngritur në oktavën më të lartë në betejën kundër krimit, drogës e kështu me radhë, dhe në qoftë se ti nuk zgjidh të lloj problemi që ti ke në radhët e tua, është gati sikur ti të vazhdosh të tregosh atë plurën e kuqedemit. Pra e acaron akoma më shumë situatën politike. Nga ana tjetër, zoti Rama kupton që nëse heq dorë nga një nga eksponentët më të lartë në një qark që është shumë I rëndësishëm politikisht, I bie që të pranoj një faj ose edhe një farë bashkautorësie në mënyrën se si është zhvilluar fushat aty. Pavarësisht se unë nuk jam tip që mendoj që kanë fol telefon, ai gjushi me Nietzschen që është gangster dhe jo filozof, e kështu me radhë, pastaj ka fol Rama, këto janë dinamika që nuk na takojnë, por në fakt tu ka një mungesë përgjegjshmërie për sa I përket këtij aspekti që nuk është adresuar ende, madje vazhdon të. Pra do të bëjmë një qendrim thuat, edhe nga magjorë. Kam përshtypjen që nuk ishin bërë llogarit se do të shkonte deri këtu, nuk ishte menduar që opozita do ta bënte. Të që bëri e shokoi sistemin siç tha zonja Duma. Sa duhet pa. U gjen pa përgatitur. Në fundit fare, dhe dua ta kam shumë shkurt se jemi në fund të kohës. Ka një lloj romanticizmi të demokracisë nga ana e atyre që janë kundër qeverisë tani, e cila nuk ishte këtu. Po themi kur ka pas tjera skandale shumë të mëdha në vendin tonë me qeveritar, korrupsion, vrasje etj. Tani kërkojmë një demokraci puro. Dhe kërkojmë
praktikisht me të njëjtët aktor, Monika Kremandi, Luzin Basha, dhe ata që i kanë aktuar. Ka këtu një mos përputhje? Atëre, unë jam 33 vjeç edhe nuk e shoh këtë mos përputhje që thoni ju, por nga ana tjetër unë pyes veten sa do të vazhdoj me këtë gjë. Do me thënë, sistemi që në cilin ne jemi me modifikimet 2008-s është bërë i tillë që të jetë gati bipolar. Nga momenti që ne heqim ose një aktor vetë izolohet nga sistemi, betet vetëm një aktor dhe nuk ka në asnjë mënyrë dhe nuk ka asnjë shans që një aktor tjetër politik të mbush këpucët e PD-s në një farë mënyre. Pra, kjo do ndalinte përballë një partie shumë të fortë dhe një opozite akoma më të dobët. Mund të dalin njerëz të shkëlqyer, por në asnjë moment nuk do të ketë një forcë politike që të ketë infrastrukturën, njerëzit, për sa të mirë të jenë, që të kompensoj këtë vojë, të boshllëk. Edhe kjo është një gjë shumë e rrezikshme. Tani debate për demokracinë këtu nuk kanë munguar asnjëherë, si zbatohen, por problemi është që nëse duhet jemi pak pragmatist në këtë moment dhe unë sugjeroj që duhet jemi pragmatist sepse nuk na ka mbetur në debati i gjerë për demokracinë. Duhet që të kuptojmë që po jemi në ujëra shumë të rrezikshme dhe pavarësisht debateve duhet mbajmë sy të hapur mirë, të dëgjojmë me vëmendje si ndërkombëtarët si të brez, po të kemi dhe në një arsëtimin ton kritik. Mirë, të shikojmë se si do të evoluojë gjithçka, sepse do të jetë besoj në evolucion. Është në evolucion, siç edhe vjen të përmend kriza ka për të qëndruar një kohë gjatë. Këtian Gaba ishte këtu me ne, shumë faleminderit për kohën që nisot mëngjes. E gjejmë tek faqet e politico.al për më shumë. Ne tani do të marrim një ndërprerje shumë të shkurtër, do të kthehemi në anën tjetër me të tjera biseda, rrjetet sociale. Çfarë kemi tani? Kemi rrjetet sociale mas pak, po. Kemi fotot, ndërkohë edhe pak publicitet dhe rikthehemi sërish në studio me Elion. Okej. Këto ishin disa prej imazheve pra që na vinë nga bota. Erion Dushesh këtu me ne në studio tani për të parë rrjetet sociale dhe aventurat e kësaj fundjavë në to.
Sa mirë që e ke quajtur. Është pikërisht aventurë sepse kjo fundjavë ka qenë totalisht e gjeshur për sa i përket aktiviteteve. Aktivitetet brenda kishin aventurat e vetet posaçme, për të cilat pati gjithashtu edhe reagime në mediat sociale. Sigurisht e morët vesh gjatë protestës së të shtunës organizuar nga opozita në Shqipëri, pati edhe njerëz që u proceduan nga ana e policisë dhe ishin jo pak për 33 persona, të cilët disa u ndoqën në gjendje të lirë, disa nga shtëpia, madje disa u futën edhe në ambientet e policisë. Në lidhje me këtë gjë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka dashur të reagojë duke thënë se përdorimi militantëve dhe ushtarakëve të krimit në polici për të goditur qytetarët dhe kundërshtarin politik është i pari më i qartë i këtij regjimi kriminal. Edi Rama, thot ai, ka ardhur në pushtet me ndihmën e bandave dhe ka zgjedhur të jetë me bandat kundër popullit. Asnjë procedim penal nuk e ndal Partinë Demokratike dhe qytetarët për të përmbushur misionin tonë për Shqipërinë si e gjithë Europa. Një mision ky i cili zhvillohet ende më tej, ku sikurse ju referuat në mediat online, pati disa të dhëna që kryeministri nga protesta e opozitës pati komplikacione për sa i takon zemrës, ai shkoi u kurua në spital dhe në lidhje me këtë gjë nuk ndodhej mirë, nuk ndodhej në kushtet optimale për të bërë edhe këto videot e zakonshme sikur është mësuar të bëj në videokonferencat në rrjetin social Facebook, por këtij reagimi kryeministri në rrjetin social Twitter ka dashur të japë përgjigje duke përdorur gjithmonë atë mënyrën e tij të shkrimit, ju lutem kaloni te statusi i kryeministrit, teksa shkruan që bën babatët të ngjaj. Mir Kadriu i Barifalliut më pas ka çuar në spital me tër kadrinët e portaleve, duke u referuar gjithmonë mediave online, por ju mi që më rakoseni si keni hequr akoma kazanët nga iPhone-at. Nëse sa dola nga studio e Adit, pas një dite larg qytetit, larg kadrinjve dhe rrëmetit, faleminderit për merakun, duke e shoqëruar postimin e tij edhe me një foto si për të thënë që ka qenë duke punuar dhe duke bërë një nga ato pikturat e tij që vetëm kryeministri mund të bëjë, dhe që shumë shpejt besoj ne do e shohim edhe në ekspozitën e radhës sikur. Pas ka frymzuar protesta gjithsesi, me sa duket. Artistët gjithmonë frymëzohen nga diçka dhe kjo duket në fakt si një zemër që ka shpërthyer nga një infarkt. Mund të dallojë në cep atje edhe një peshk ka qenë me gojën e hapur, nëse mund ta shikosh në cep. Me sa di unë Adi, shoku i kryeministrit është skulptor. Mi po dakord, kryeministri përdor pikërisht të bujrat. Okej. Po mbase, ka qenë kaq i fush frymëzimi sa që ka kaluar edhe tek skulptura. Por nuk mungoi menjëherë edhe përgjigja e rrufeshme e zotit Balliu, i cili referohet pikërisht këtij postimi të kryeministrit dhe thotë 5 muaj protestë nuk the një fjalë, thotë. Sa dolëm tek shëndeti jot, fillove avazin e vjetër. Unë dëshiroj të jesh shëndoshe mirë me shëndet si babai një shoku të shkollës. Madje dëshiroj që mjekët të të lejojnë sërish celularin dhe ti mos abuzo më, thotë, duke shkruar sidomos fjalët babe bir, se këtu ti ngatërohesh keq, me që e mirë, siç edhe thua, bë një video live në RTV. Kjo ishte sfida e hapur që i bëhet kryeministrit, por që shqyqy që nuk vazhdoi kjo telenovel në rrjetin social, se edhe ne nuk do të. Pra sfida e zotit Balliu ishte që Rama ta provojë që është mirë me shëndet dhe nuk ndodhet në spital në kurimin dhe kujdesin e mjekëve. Nuk ndodhi video, kështu që presim reagimin. Që mund të shikoj si prova që... Unë të thoja mos u shqetësoni. Nuk ka për të shqetësuar. Një tjetër lajm që ka shoqëruar orët e vona të ditës së djeshme ka qenë ai që është shpërndar nga Taulant Balla i Partisë Socialiste, i cili ka bërë të ditur se gjykata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka rihapur çështën e Gërdecit. Lajmi thotë ai vjen 11 pas tragjedisë së madhe, duke kujtuar më parë që gjykata ka hedhur poshtë edhe pretendimet e djalit të ish kryeministrit Berisha, Shkëlzem Berisha, i cili kishte hedhur në gjyq një autor që shkruante Gajlar Losën, është personi që ka shkruar në lidhje me Shkëlzem Berishën dhe Gërdecin, trafikimin e armëve dhe çfarë u bë në gjithë atë. Kundër të tjera, titulli i librit ishte Arms and the Dudes, është bërë madje edhe një film nga Hollywoodi për sa i takon këtyre ngjarjeve të Gërdecit. Vendimi, thotë zoti Balla, është bërë publik më këtë 11 vjetor të tragjedisë së Gërdecit dhe në argumentet e saj, gjykata hedh poshtë pretendimet e Shkëlzem Berishës se ai nuk është i përfshirë në këtë veprimtari, duke u referuar fakteve dhe investigimeve të mediave më të rëndësishme botërore si New York Times, dokumentari i televizionit Al Jazeera, mediave shqiptare dhe pasuron dhe më tej akuzat ndaj tij, thotë, duke u referuar librit të Losën,
i cili ka dëshminë e vajzës së Kosta Trebickës, e cila konsideron shkëlqyenin një vrasës të mundshëm të babait e saj. Këto janë akuzat që gjithashtu renditën, shoqëruar ky postim pastaj edhe me foton respektive të Shteteve të Bashkuara dhe gjykata kriminale për sa i përken distriktit jugor të Floridas dhe çështjes që është hapur atje. Të shohim se si do procedojë tash. Vetëm që duhet të themi diçka që kjo është një çështje civile, unë po lexoja pak. Është civile, po. A ka qenë Shkëlqen Berisha ai që e ka hapur këtë çështje, duke hedhur në gjyq gazetarin në këtë rast. Dhe kjo nuk lidhet në asnjë formë me gjykime penale të një vendi tjetër. Kam përshtypjen që zoti Ballash duke hedhur një rrjet çik të gjerë kështu për të. Edhe Amerika nuk mund të hyjë tani në këtë çështje. Ska lidhje fare, në fakt, po, gjithsesi. Prandaj e mbylla me fjalinë që të shohim se si do precipitojë dhe të kuptojmë se çfarë. Po gjithçka është me sa duket në politikë është fair, siç thonë. E pranueshme, patjetër. Bukur, do kalojmë tek ngjarja kryesore e ditës së djeshme. Ishin celebrimet e shumta, mbi 50 aktivitete u mbajtën në Tiranë për të gjitha moshat, për sa i takon festimeve të ditës së verës, e vonuar tani për shkak të kushteve klimatike, por që rezultoi që dita e djeshme ishte plot diell dhe njerëzit u kënaqën. Këtu nuk ka asnjë lajm te ky post, por unë doja të sillja kryebashkiakun Veliaj në një nga postimet e tij pasi gjatë ditës së djeshme kanë qenë të shumta duke reklamuar çdo lloj aktiviteti të mundshëm që bashkia kishte organizuar në lidhje me këtë datë dhe këtë fest. Dhe pikërisht për të shkuar pas kësaj feste, dua të kujtojmë që brenda festës pati gjithashtu edhe 2 protesta të vogla të organizuara nga shoqëria civile apo palët politike në vend, ku e para ishte ajo e fëmijëve, ju lutem shkoni tek postimi i radhës, ishin disa fëmijëve. Po, le të mbetemi këtu para se të shkojmë te protesta, ishte një reagim i zotit Petri Vasili që në orët e para të hapjes së festave gjatë ditës së djeshme, i cili shkruante që le të dalë dikush dhe të kujtojë zotit Veliaj ndryshimin dhe shkatërrimin që i është bërë Tiranës në vite, pikërisht nga këta rilindas që e duan Tiranën dhe gjatë gjithë kohës reklamojnë atë për cilësitë e mira. Këtu bëhet jo vetëm shkatërrimi i zonave të ndryshme, thot ai, por edhe cilësisë së ajrit, duke sjellë në vëmendje edhe 2 foto se si ka qenë Shqipëria përpara, ku kemi bulevardin jugor të saj, dhe se si është ndërruar në këto vitet e mëvonshme, ku vihet në qendër zona e ish bllokut, madje edhe një pjesë e rrugës Muslim Shyri. Por mbetemi gjithmonë te festa dhe do shkojmë tani tek statusi i radhës për të thënë që brenda kësaj feste pati gjithashtu edhe 2 protesta të vogla. E para ishte ajo e fëmijëve, e cila me maska, por njëkohësisht edhe me bluza që mbanin mbi shkrime, thonin që Rama, ju lutem mos u bëni, ju lutem e keni mbrapa te postimi i radhës. Me maska, por njëkohësisht edhe me bluza ku shkruhej Rama si Asadi mos helmon fëmijët. Ishte kjo një mini protest që u zhvillua gjatë ditës së djeshme nga disa fëmijë të cilët mbanin veshur këto bluza dhe maska në fytyrat e tyre, por gjithashtu gjatë orëve të pasdites dje mbi Universitetin Politeknik këtu në Tiranë pati edhe një dron i cili qarkullonte me një parull ku shkruante kërkojmë drejtësi për Ardit Gjokla, një 17 vjeçar, i cili u gjeti vdekur në landfillin e Sharrës në Tiranë dhe për të cilin ende kërkohet një farë drejtësie të bëhet ku nga ana e opozitës apo edhe disa njerëzve të shoqërisë. Akuzat mbi Erion Velia. Akuzat bien pikërisht mbi kryetarin e Bashkisë së Tiranës, Erion Velia. Ju lutem shkoni tek statusi tjetër për ta treguar edhe këtë mini protest tjetër që u zhvillua. Dhe për ta mbyllur pastaj, kjo është pikërisht, ja ku shohim dronin me atë parullën që valvitet mbi të, dhe ky është një postim i Partisë Demokratike në rrjetin social Facebook, ku thotë që ndër të tjera ne kërkojmë drejtësi pikërisht për Arditin. Do e mbyllim këtë, do shkojmë tani tek një tjetër, do mbetemi gjithmonë te protesta, si për ta mbyllur sakën e postimeve në rrjetet sociale dhe për të sjellë, sigurisht se e bëjmë gjithmonë, atë personifikimin, shpirtin e protestuesit apo protestës. Ish kryeministri Sali Berisha në rrjetin social Facebook ka dashur ta reklamojë këtë pikërisht me një person i cili përballet me forcat e shumta të policisë që hedhin ndaj tij ujë për ta larguar nga kordoni që kishin krijuar ata pranë ambienteve të parlamentit, gjithmonë këtu në Tiranë, shoqëruar me fjalinë i pamposhturi përballë fallangave të krimit. Por këtu dua të citoj edhe një koment që i ka ardhur zotit Berisha nga ndjekësit e tij, që rrallë herë ndodh kjo gjë, por kësaj radhe mund ta lexojmë. Zoti Berisha thotë, të gjithë janë të vetëdijshëm se Edi Ramën po e mban ti në pushtet. Ndaj e keqa më e madhe është Lulzim Basha. Hiq Luli, nikën edhe Rama.
Shiko vërdall zoti Berisha si e po largojnë edhe mbështetësit e tu, largo Sorosiani Lulzim Basha se nuk është vonë. Mirë, secili ka një opinion. Patjetër. Në rrjetet sociale mundsojnë që të gjithë ta thonë. Të jenë të lirë të shprehin atë. Sali Berisha është personi që nuk e heq posti. Ai zotria me që shkojmë pra antari i forcave të rendit atje, që e gjuan drejt ujin ndaj protestuesit, si Edi Paloka ndaj Edi Ramës. Pak kohë parë me bën ti parasysh. Ngjan pak. Mirë. Faleminderit. Kjo ishte zotrin, ky ishte raporti pra nga media sociale që e sjell këtu tek ne kolegu Erion Dushi çdo mëngjes për të parë edhe se çfarë ndodh në këto rrjete. Tani do të shikojmë pak se çfarë ka të re nga bota. Në fakt, nëse mundemi, trafikun shumë shpejt dhe lidhemi me Realin, dhe lidhemi me Realin pastaj për të marrë më të fundit nga çështja e sportit. Po, le të shikojmë trafikun, ora është 8:34 minuta, besoj që tani më do të ketë filluar dhe lëvizja, po ndërkohë po shikojmë. Shohim pra që ende paraqitet e ngadalt situata në Tiranë, pak më mirë se sa pak më parë, megjithatë është vështirë që të qarkullosh. Mund ta lëm këtu pa e afruar sepse bëjmë një panoramë të shpejtë. Rruga Teodor Keko, që është unaza e re, ka ngarkesë, sidomos dalja e Tiranës është tani më e vështirë se sa hyrja në të. Dritan Hoxha në të dyja krahat, sidomos në daljet e Tiranës gjithashtu, drejt rrethrodullimit shqiponit do të hasni ngadalësime. Unaza e poshtme zonja Zotrin, bulevardi Gjergj Fishta, pra nga bloku Vasilçanto drejt parkut Rinia, në të dyja krahat ka ngadalësime, por me ngadalë paraqitet situata në rrugën e Elbasanit, ndërsa zbret nga qyteti Studenti drejt Unazës dhe Unaza nga Bryli deri tek rruga Elbasanit. Pra pjesa e zbritjes Unazës nga zona e Brylit dhe Ministria e Jashtme është ngadalë situata edhe tek qendra universitare spitalore Nën Tereza. Alidemi paraqitet pak më mirë në këto momente, por në përgjithësi rruga Dibrës duhet ta theksojmë që është si zakonisht në këtë orë e ngadalë dhe zona e tregut industrial gjithashtu. Mirë. Okej, mirë, gjithçka për të tregon trafikut është informacioni i dobishëm si për herë dhe rikthehemi në sutën e lajmeve. Kemi atje Realti në takimin e fundit të ditës për të marrë të tjera informacione që kanë përshtypjen Real të radh kanë të bëjnë me kombëtaren shqiptare apo jo? Ka të bëjnë me kombëtaren edhe këto janë informacione shumë dobishme ashtu si trafikun. Nëse këtë kemi për ditë, tashmë kombëtarja do të nisë edhe zyrtarisht kualifikueset e Euro 2020-s. Pas publikimit të listës dhe përpara startit të kualifikuesve, trajneri i kombëtares Kristian Panucci doli në konferencë për shtyp për të argumentuar zgjedhjet e bëra për sa i takon grupit dhe për të përcaktuar objektivat në prag të debutimit të 22 marsit ndaj Turqisë dhe më tej për transferin në Andorrën. Italiani është shprehur optimist. Panucci tha se nëse bëjmë mirë, arrim vendin e tretë në grup, por nëse bëjmë diçka speciale, është pozicionimi në vendin e dytë, çka do të thotë edhe një bilet për në kampionatin evropian. Por edhe pse ka premtuar se do të jetë një situatë dhe një Shqipëri ndryshe nga ajo e 2 viteve të fundit, trajneri Panucci e ka nisur këtë edicion me një tjetër përplasje. Këtë herë me portierin Tomas Strakosha. Menjëherë pas ndeshjes me Lazio, gardiani provoi të nisej drejt Shqipërisë për grumbullimin e kuqezimve, por për shkak të trafikut në Rom humbi avionin. Në këtë situatë, Strakosha njoftoi trajnerin për ngjarjen me Panuccin, që i tha se nëse nuk paraqitej në grumbullim në orarin e përcaktuar, më mirë të kthehej në shtëpi. Tekniku ka kërkuar që në ekip të ketë portierin e shpresave Gentian Selmani, ndërsa situata do të zbardhet gjatë ditës së sotme në stërvitjen e parë të kombëtares. Kujtoj që ky është një rast analog si ai që ndodhi menjëherë sapo Panucci u emërua në krye të stolit të Shqipërisë me Sokol Cikalleshin, i cili po firmoste kontratën me klubin e tij të ri. Do të kthehemi te kampionati shqiptar. Fitore 3-0 përballë një prej rivalëve më të vështirë në letër, Partizani kaloi me lehtësi të utën dhe projektohet drejt titullit. Suksesi me golat e Telushit, Hilës dhe Çinarit në javën e 25 të kategorisë superiore bëjnë që të kuq të shkëputen nga ndjekësit në renditje. Në takimet e tjera, flamurtari barazoi pa gola në Laç, ndërsa Kastrioti fitoi 1-0 ndaj Tiranës në një takim që u mbyll mes kontestimeve të kryeqytetësve. Në renditje, Partizani ngjitet në kuotën e 53 pikëve, 9 më tepër se Kuksi i vendit të dytë. Me këtë diferencë të kuq duken me një rëndor të titulli, ndërsa në fundin e renditjes është nxehur gara për mbijetesë. Nga futbolli do të sposohemi te një tjetër aktivitet mjaft interesant që është zhvilluar në Tiranë gjatë festimeve të ditës së djeshme për ditën e verës. Në sheshin Nën Tereza, pilot me famë botërore të motocrossit kanë dhuruar spektakël me motorët e tyre përpara mijëra qytetarëve. Për ta kjo ka qenë shfaqja e parë në Shqipëri, ndërsa kanë mbetur të manitur edhe nga interesimi i publikut. Pamjet janë thjesht fantastike.
më shafare në votën komente. Shikoni si shpër. Julian! Ka që edhe për këtë segment të tre sportiv, Blendi dhe Aulona, linja për ju nuk e di tani Aulona si ka pëlqyer më shumë pjesa e futbollit, me qenë se kemi edhe kombëtaren dhe Partizan, apo pjesa e motorëve? Kjo e motorëve ishte shumë spektakolare, ju imagjinoj ju çunat e televizionit të vini në punë kështu në këtë mënyrë. Edhe gotat. Edhe gotat, sepse tashmë ka shumë pilotë gota nëpër botë, shumë të zonjat realisht. Ja, po mirë, shumë interesante. Nuk kemi pse vjen na merr makina, jo, më mirë me motor. Ashtu do vim. Me salto, me motor. Faleminderit Eral. Faleminderit Eral për gjithçka. Është koha tani zonën sotrim për të marrë një përmbledhje të fundit nga situata e sinoptikës sot këtu në Dita Jonë. E takojmë edhe një herë Tanjën pra për kjo e fundit është përmbledhja e për ata që ndoshta sapo janë zgjuar edhe. Kjo është për Gjumash, mund ta quaj? Për Gjumash. Moti për Gjumash. Jo, sepse dhe unë do doja të isha në vendin e tyre. Në fakt, një përmbledhje shumë e shkurtër, jo vetëm për ditën e sotme, por gjithë java do të jetë ngrohtë me kthjellime dhe vranësia do të jenë shumë të shpeshta gjatë kësaj jave, megjithatë mundësia për shira shumë e pakët. Shumë pak është mundësia për shira sot në zonat veri perëndimore, pra nga Shkodra deri afër Fushkrujës, pra në këtë zonë, kjo në pjesën e dytë të ditës, shira të papërfillshme theksoj, ndërkohë ditën e nesërme janë të lokalizuar shira në zonat të izoluara lindore e mërkura vetëm në juglindje. Pra këto janë mundësit e pakta dhe për rreshje të izoluare dhe në sasi të papërfillshme sot, nesër dhe të mërkurën. Pjesa tjetër, kthjellime dhe vranësira theksoj do të jenë shumë shpesh prezente, por mundësia për qerë shumë pakët, ndërkohë temperaturat sot pritet që të kenë një rënje të lehtë, kjo për shkak të vranësirës, po mbetet sërish maksimum 20-21, megjithatë gjithë java do të jetë kryesisht me mod të ngrohtë, kryesisht kthjellime dhe vranësira dhe theksoj që gjatë mëngjeseve, pra do kemi si mëngjesi i sotëm që është i ngrohtë, do kemi shumë mëngjese përjashtuar vetëm të mërkurën në mëngjes edhe të premten, pjesa tjetër e javës do të jenë edhe mëngjese shumë të ngrohta, sigurisht që mezira do të vijojë të jetë ngrohtë. Jo aq sa ishte fundjava, por pak a shumë ato vlera. Maksimumi do jetë 20-22 gradë Celsius. Kjo është përmbledhja e javës dhe e ditës së sotme në detaje. Shumë mirë, shumë mirë. Shumë faleminderit Tanja. Morëm edhe më të fundit nga situata e motit, zonja e zotrin pra për ditën e sotme dhe për javën që sapo po nis. Ne do të bëjmë mbas 2 minuta është një bisedë shkurtër me producenten e Adysen Merita Haklej për të folur pak për situatën politike në vend. Duhet ta keni vënë re që jemi përshëndruar te politika këto kohë këtu në emisionin tonë edhe për shkak se është një pjesë kaq e rëndësishme e çfarë është duke ndodhur, kështu që duam të flasim vazhdimisht për këtë. Po, dhe natyrisht do të bëjmë jo vetëm të komentojmë se çfarë ka ndodhur, për të parë nëse ka ndryshuar diçka edhe në mënyrën se si opozita ka le të themi qasjen me ata që i ndjekin, me popullin që po e përkrah, për të parë dhe për të kuptuar nëse vërtet do të ketë vazhdimsi këto protesta. Është thënë deri diku, nuk e di, u artikulua një moment nga zoti Basha që mbase edhe për ditë mund të kishte protesta, nuk e di sa do ta marrin seriozisht këtë gjë. Po gjithsesi, një këndvështrim i Merita Haklej, producentes tonë, e cila e ka ndjekur protestën e ditës së shtunë, do të na ndihmonte për të kuptuar diçka më mirë. Mirëmëngjes Merita. Mirëmëngjes. Cilën nga këto pjesë? Cilën nga tani nisim. Edhe më kemi shumë për të folur, por e marrim pikërisht aty ku e lë Aulona pra. Ajo bën një argument shumë të mirë. Opozita nuk ka një opsion B. Ka hequr dorë, çfarë do të ndodhi? Në fakt, që nga protesta e 16 marsit u duk si një protestë pa një zhvillim, pa një risi, pa diçka që mund ta çojë. Nëse jemi duke thënë që është akoma herët për të arritur një marrëveshje, okay, si do ta mbajë opozita kauzën deri në fund? Falë, ti pret që marrëveshja të jetë finalja e kësaj gjëje? Sepse sapo thaj që është për një marrëveshje. Ose shpërfillja totale e opozitës zyrtare e Partisë Demokratike dhe vajtja në zgjedhjet e 3 qershorit vetëm nga ana e mazhorancës. Sepse subjektet politike marrëveshje. Edhe pse nuk pranohet deri tani nga asnjë nga palët, paktën. Edhe pse Rama ka thënë hajde flasim, por që politika shqiptare ka pasur situata shumë të vështira dhe është arritur marrëveshje. Ne, kolegët e mi e kemi hequr nga mëngjesi deri në darkë çdo negociatë të mundshme, si mund të arrihet deri te kjo marrëveshje, negociata ndërhyrje e fortë ndërkombëtare. Sigurisht ana ndërkombëtare tani është
pak më e zbetë të paktën për momentin, përderisa situata nuk është se është një agravim shumë i madh në Tiranën zyrtare, le të themi, okej, protestat po zhvillohen, ka tensione, ka deri diku edhe elemente dhune, por përtej, le të themi, fotografive dhe kamerave që të hedhjes së gazit lotësielës dhe disa të lënduarve, është më tepër ana vizive, le të themi, e gjës, se sa ka një radikalizim të ashpër që mund të bëjë që ndërhyrja e faktorit ndërkombëtar, le të themi, në nivele të larta nga Bashkimi Evropian apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës të jetë ende vendimtare. Por fakti është fakt, opozita është jashtë parlamentit, pavarësisht disa deputetëve që e kanë pranuar ta marrin këtë mandat. Ne i kemi parë se kush janë këta deputet, cilët çfarë përfaqësojnë përtej situatës që po janë deputet të listës së Lulzim Bashës dhe të listës së Monika Kryemadhit. Megjithatë nuk është ajo opozita zyrtare, edhe në gjykat ajo është e firmosur nga kryetarë tjerë partish, është Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi. Ata po bëjnë betejën së bashku me aleatët e tjerë për të vazhduar dhe unë besoj fort që do të shkojë drejt një marrëveshje, por ajo çfarë opozita dhe u duk të paktën me 16 mars është që nuk ka risi në zhvillimin e protestës, në mbajtjen e saj, qytetarët u duken pak si të çorientuar, duke sikur nuk ishin ardhur me një plan të qartë në kokë se për atë që u quajt si protest takim me historinë. Do të thënë, nëse shprehemi që 16 marsi do të jetë takim me historinë, siç e deklaroi Lulzim Basha me 5 mars në mbyllje të protestës së 5 marsit, atëherë cili ishte takimi me historinë me 16 mars, nëse e shohim kështu? E kuptoj një sens kritike në vëzhgimin tënd dhe është kështu. Po nga ana tjetër, kjo protestë nuk ishte e dhunshme si ajo, të paktën në librin tim, ishte më e suksesshme të paktën në sensin që ata po përpiqen tani të tregojnë që kanë mbështetje në numra. Unë mendoj që për opozitën është kaq e thjeshtë. Nëse ti ke mbështetje në numra, mund ta bësh argumentin tënd. Por nëse protestat të rrugën dhe të zvoglohen, dhe ti si as në parlament, pastaj ke një rrugë shumë të gjatë e të vështirë sepse Tirana nuk do të jetë i gatshëm të negociojë me një, po themi, kundërshtar të dobët. Po shprehja e forcës është tek numri i njerëzve. Tash shej thoshte një gjë. Kjo e vë qeverinë edhe ndërkombëtare para faktit, shiko ku jemi. Por kjo si ndodh? Si mund ta Si sot një javë ne e kemi shprehur këtu që thirrjet e Lulzim Bashës nuk ishin për protestë të dhunshme. Nëse ne bëm një diferencë të qartë të thirrjeve para 16 shkurtit me thirrjet para 16 marsit. Dhe toni i Lulzim Bashës ishte ndjeshëm më i ulët, mimika e tij ishte e buzëqeshur, në takimet kishte entuziazëm në takimet me njerëzit dhe jo tonet një gjuhë radikale të fortë që i nxiste njerëzit ndoshta edhe pa e shprehur fjalën dhunë për të ardhur për dhunë me 16 mars. Dhe ashtu nisi edhe protesta e 16 marsit, ishte paqësore, kishte masivitet njerëzish, të gjithë ato intervista që ne i përcollëm në transmetimin maraton, qoftë me Dashejn, ju e përmendet, po edhe përfaqësues tjerë të Partisë Demokratike, nga Forumi Rinor, që janë edhe organizatorë deri diku të protestës, tha që protesta do të ishte paqësore. Ajo çfarë e prishi, le të themi, pas atyre 2 marshimeve rreth kryeministrisë, ishte vajtja pa plan tek parlamenti, ku dhe policia u gjende pa përgatitur. Turma e kemi shprehur mund të marri sinjale nga më të ndryshmet, interpretimet pastaj janë në planin personal se çfarë do të bëhet, duke pasur parasysh që nuk ka një rezistencë edhe vizive të oficerëve, të forcave të policisë. Ajo u shty drejt parlamentit dhe në këtë rast pati padyshim hedhje të gazit lotësielës. E kemi parë që policia nuk po heziton më tek kjo moment. Më është çiklirshëm në këtë moment. Dhe protesta vërtet ishte, le të themi, e thirrur paqësore dhe ishte nuk është patjetër përdorimi i dhunës, kur them tek risit që duhet të sillen. Është mënyra se si organizon, simbolika, adresimi drejt turmës. Unë mund prisja një fjalim të Lulzim Bashës në fillim të protestës. Ndoshta një rikthim deri diku i disa elementeve të protestave të shkuara, po një adresim më i qartë, qoftë edhe mesazhi për ndërkombëtarët që dhanë në fund të protestës, që e kishte duke si një
aprovim, le themi, asaj çfarë ndërkombëtarët po i kërkojnë Partisë Demokratike me protesta paqësore, por duke jo si një gjë që qytetarët, le themi, janë duke pritur diçka më shumë për të parë se si ku do të shkojë Partia Demokratike, derisa jemi shumë larg mundësisë për një marrëveshje. Më shumë kreativitet, më shumë mesazh. Më shumë kreativitet. Është zbuluar se si do të vazhdojmë më tej, le themi, protesta u realizua, paqësore, natyrisht ndryshe nga ajo 16 shkurtit, por tani po më nuk ka një datë tjetër. Ka një Jo, nuk ka një datë, po priten në mbledhjet e forumeve të Partisë Demokratike, janë kryesia, kolegji kryetarëve që zakonisht mbledhet apo tryeza e aleatëve. Ne patëm të përcaktuara këto 3 data pas protestës së 16 shkurtit, u përcaktuan 3 datat në vazhdimsi, patëm ato luhatjet ku zhvendoseshin seancat plenare dhe protesta i përshtatej datës në të cilën vendosej seanca plenare. Presim një takim të opozitës dhe të strukturave të Partisë Demokratike nëse për të deklaruar se kur do të jetë protesta e radhës e madhe, ndërkohë që në rrethe zhvillohen, le të themi, ato protestat e vogla të ndryshme. Merida, këto protestat të opozitës janë qartazi shumë më masive dhe më të rëndësishme se sa protestat, po themi, të 2-3 viteve më parë, ka pas disa protesta nga ana e PD-s. Këto janë shumë të ndaja, shumë më popullore. Megjithatë ne kemi parë protestat të vdesin, siç ishte protesta e studentëve dalë nga dalë. Pra, mund të shkojnë ose duke u përshkallëzuar dhe u fuqizuar, por edhe në të kundërtën. Si shikon fatin e protestave? Lulzim Basha kishte nuhatur në fakt gjatë një takimi me qytetarët në Paskuqan tek bën të thirrje për 16 marsin, thoshte që strategjia e Edi Ramës është zvarritja, lodhja. Por ai tha që ne do të vazhdojmë, nuk do të lodhemi, ju do të jeni, ishte momenti që ju konfirmoi edhe Xhelal Mziun për kryetarin e Bashkisë së Kamsës për një mandat tjetër. Duke që palët e njohin mirë njëri tjetrin, se ku dhe si, por besoj do jenë duke menduar dhe duke eksploruar se si do të shkohet drejt një zgjidhje finale. Por që kemi thënë, marrëveshja si ajo është 18 majt, të dy palët nuk e duan më të tillë. Për të dy palët mendojnë që nuk ka funksionuar, sidomos për Partinë Demokratike që mendohet që Lulzim Basha e ka deklaruar tashmë që ka qenë gabim arritja e asaj marrëveshje dhe me argumentin se ishte për shkak të presionit ndërkombëtar. Do të ndodh. Ndoshta. Ndoshta. Basta ishte vetëm një mënyrë për të zgjidhur. Unë jam pro marrëveshje. Dakor, mirë, do shkojmë se si do të shkojë. Faleminderit për ndajshmën. Faleminderit. Okej. Merita Haga, zotrin producente këtu aty CNN, e cila na ndihmon për të parë ose parashikuar në një farë mënyrë edhe ngjarjet politike të javës çdo të hënë këtu në Dita Jonë. Mirë, jemi në mbyllje të programit, ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju, më pas do Vital Balishani dhe Ditari dhe gjithçka tjetër që vjen në ekranin aty CNN. Bashkë do takojmë sërish nesër në orën 7, si gjithmonë do të jemi këtu duke ju pritur. Ditë mbar. Mirupafshim. Mirupafshim. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Sale. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.